shikues që flas nga studio emisioni të opinionit, çdo të thënë martë mërkur, në orën 22 dhe të ndër në orën 21, në orët e mesditës së vonë ka ndruar jetë bashkëshorti e diktatorit Enver Hoxha Nexhmi Hoxha në moshën 99 vjeçare. Me një karrierë që nis në angazhimin pranë Lëvizjes Komuniste që prej vitit 1941 ajo qëndroi që prej vitit 1944 kur ka dhe martesën zyrtare me Enver Hoxhën, por karriera thash politike nis në vitin 41 deri në vitin 1991 kur humbi të gjitha funksionet politike, u dënua që ndroi në burg për 5 vjet dhe mpas pati një jetë krejtësisht private në Tiranë, një nga zonat e periferisë së Tiranës. Padyshim që nuk bëhet fjalë thjesht për bashkëshortin e Enver Hoxhës, por njëkohësisht për një militante e cila ka pasur dhe funksione zyrtare relativisht të rëndësishme gjatë regjimit komunist. Ne kemi një sketë të shkurtër të saj pas përpara se shkojmë në një bisedë që u zgjas rreth 50 minuta, një orë, ndërsa në pjesën e dytë do të ndjekim një pjesë dokumentari Diktatori, e cila nis që nga pra jo pjesën e plotë të tij, por që nis që nga 28 nëndor i vitit 1944 dhe deri në vdekjen e Enver Hoxhës. Nexhmia Hoxha thash ishte 99 vjeç, ajo ka lindur në manastir, aktualisht në zonën e Maqedonisë, pra në të Veriut, në vitin 1921, në 8 shkurt vitit 1921, mbaroi studimet në Institutin Femëror në Rambretresh ku ka pasur dhe një bursë, një gjysmë burse nga mbreti Zog ose nga Ministria e Arsimit e mbretit Zog, më pas ka vazhduar studimet për gjuhën letërsi pa shkëputje nga puna, thot. Kjo për ata që kanë jetuar komunizmin quhet shkolla e natës. Në fakt është diplomuar, vitin e sakt diplomimit nuk e tregon, që për vitin 2041 kanë qenë antare partisë, vitin 2041 kanë qenë antare partisë fashiste, po në këto raste i fusnin të gjithë, duket kemi edhe tesrën, ne kemi tesrën, ma nxirim pas. Ka qenë antare partisë fashiste, po prej vitit 41 deri në vitin 48 ishte antare partisë komuniste, nga vitit 48 deri në vitin 1991 antare partisë punës, kur Partia Komuniste ndroi emrin në Parti e Punës. Është martuar pra që nga 1 janari vitit 1945 me Enver Hoxhën, diktatorin shqiptar i cili ishte njëkohësisht dhe sekretari i parë i Partisë Komuniste dhe më pas sekretari i parë i Partisë Punës. Detyrat publike që e ka pasur në vitin 1950-58 ka qenë drejtore e drejtorisë agitacionit dhe propagandës në Komitetin Qendror, një drejtori relativisht e rëndësishme që më pas drejtohej u drejtua deri në fund nga Ramiz Alia. Në vitin 1958-66 ishte drejtore e drejtorisë arsim kulturës në Komitetin Qendror, nga viti 66 deri në vitin 1991 drejtore e Institutit Studimeve Marksiste-Leniniste në Komitetin Qendror, që mbulon dhe sërisht propagandën, pra dhe që lidhen propagandën komuniste. Ndërkohë që ato që po quaj funksionet e tjera zyrtare që ka pasur nga vitin 1948 deri në vitin 1991 ishte deputete e Kuvendit Popullor, që nga viti 48 deri në vitin 91 antare Komitetit Qendror të Partisë Punës Shqipërisë, nga viti 50 deri në 54 antare Presidiumit Kuvendit Popullor, 86-90 kryetare e Frontit Demokratik, një organizatë pothuajse jo funksionale, dhe nga vitin 91-97 kreu dënimin për abuzime financiare në fillim në Tiranë dhe më pas në burgun e Lushnjës në Mosgaboj, fjerit ose të Lushnjës. Ky është dokumenti i parë pra janë të arsimit sajnë partim fashiste që është i datës 10 nëntor 1940. Kam përshtypjen është pak e vështirë të flasësh këto momente, janë kanë qenë antarësime mbase dhe detyruar sepse një pjesë e madhe shkruesh dhe detyroheshin. Këto janë dy foto të rralla të saj të publikuara në fakt vetëm dy javët e fundit nga Kastriot Dervishi, në cilën tregohet një moment i veshur me uniformën fashiste dhe më pas kjo është uniforma fashiste dhe një moment duke nderuar me shenjën e mbretit Zog. Në fakt kanë qenë gjëra që kushdo që ka jetuar në komunizëm, në organizatë dhe pionerve apo të fatosve në atë kohë ka qenë i detyruar të bëj. Këto janë pra angazhimi i saj deri në vitin 1941. Ajo është njohur me Enver Hoxhën sipas të dhënave. Deri tani nuk ka konfirmime për te atyre që ka rrëfyer vetë Nexhmi Hoxha në kujtimet e saj. Në vitin 1941, nëntor të vitit 1941, është bashkuar me Enver Hoxhën në vitin 1942 kur janë fejuar në ilegalitet dhe është martuar me të në vitin 1944. Ka qenë një lloj fatkeqësie që ka shoqëruar fejesën e Nexhmi Hoxhës Enver Hoxhës me Nexhmi Xhuglinin. Në fakt një fatkeqësi jo për ata dy, po për të gjithë personat që u përfshin në këtë fejes. Ne kemi material që kemi marrë nga dokumentari Diktatori, por para se të nis me këtë material që tregon se çfarë fatkeqësie pra ju ndodhi këtyre personave, un kam pesftuar në studio, ndërkohë që në Facebook në Opinion TV Show. Në Facebook në Opinion TV Show kemi shtruar pyetjen, a janë zbardhur siç duhet krimet e komunizmit? Po ose jo, a janë zbardhur siç duhet krimet e komunizmit? Unë kam pesë ftuar në studio, duke nisur me zonjën Arlinda Dudaj, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Aurontale, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Ardit Bido, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Fari Balliu, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Erald Kapri, mirëmbrëma, mirë se keni ardhur.
Thash, le të shohim, kjo ishte skeda e parë në Zhmiorës, ndërkohë në opinion ndryshon në Facebook, a janë zbardhur siç duhet krimet e komunizmit. Le të kalojmë te materiali i parë, si u njohën Xhmi e Xhuglini në atë kohë, thuajse 20 vjeçare me Enver Hoxhën. Deri në atë moment ai kishte pasur kontakte me një tjetër militant komunist. Për ata që kanë jetuar komunizmin e njohin quhet Qemal Stafa, për ata më pas është njëri prej personave që humbi jetën në 5 maj vitit 1942. Po si u njohën Xhmi e Hoxha dhe çfarë ndodhi në raportin me tyre? Që nga momenti i parë njohës dhe deri në fejes në tyre. Materiali nëmër 2. Mbas ditën e 28 nëndorit 1924, qeveria e re komuniste organizoi një ballo në Hotel Dajti. Në ambjentet e ti, kënë vendosur antarët e qeveris, Enver Hoxha, që ndronte në suite nëmër 5. Në mbrëmje, kreu i qeverisë u paraqit për herë të parë publikisht me të fejuar, quhej Nexhmi e Xhuglini. Ajo dhe Hoxha ishin njohur në fund të nëndorit 1941 në mbledhjen themeluese të Rinisë Komuniste. Nexhmi e Xhuglini kishte marrë një propozim për martesë nga Hoxha në bazën ilegale, ku ata jetonin të dy në verën e vitit 1942. Baza ku ata strehoheshin ishte marrë me qira për Hoxhën nga miku i tij i afërt, Syria Selfo. Syriain e kisha shok të mirë. Dy shtëpi që zuri me qirana i vuri në dispozicion të punës son ilegale. Jep të ndihma me tolla për luftën tonë dhe mua personalisht gjatë luftës më kanë ndihmuar shumë. Po ashtu familjen time kur dola në ilegalitet. Syria Selfo u arrestua dhe u dënua me pushkatim për komplot kundër pushtetit popullor më 1946. Në librin kur hidheshin themelet e Shqipërisë re, Enver Hoxha sqaron se pushkatimi i Selfos ishte një intrigë kurdisur nga Koçi Zoca. Hoxha sqaron se kishte dhënë urdhrin për ekzekutim, pasi ky i fundit i kishte treguar deponimin e Selfos të firmosur. Për fatin tragjik, Selfo kishte qenë krejtësisht i pafajshëm. 40 vjet pas pushkatimit të tij, Hoxha shprehu keqardhje. Mbetet ndoshta keqardhja e vetme e tij në gjallje. Në fund të vitit 1942, çifti i ri u vendos në banesën e familjes Somari, kunatit të Enver Hoxhës. Nexhmi e Hoxha e dëshmon kështu ngujtimet e saj, vizitën e parë në familjen e kunatës. Më tha, kjo është doma ku rri dhe punon Enveri, kur vjen këtu. Tani është edhe tëndja. Rrini këtu, bisedoni e punoni. Zonja Hoxha shton. Atë natë më njohën me të zotin e shtëpisë, Bari Omarin. Ai t'i jepte përshtypjen e një intelektuali, qoftë në mënyrën se si mbahej, qoftë në sjelljen e tij dhe në bisedë. Enver Hoxha dhe Nexhmi e Xhuglini qëndruan disa kohë në shtëpinë e familjes Omari. Vetë Bari Omari u angazhua me forcat nacionaliste dhe në vitin 1944 u bë ministër i jashtëm në qeverinë e Recep Mitrovicës. Fati i Bari Omarit do të ishte tragjik. Ai u arrestua bashkë me 60 figura të tjera të rëndësishme të jetës politike dhe publike shqiptare në nëntor 1944. Doli përpara gjyqit special më 15 dhjetor. Prokurori i çështjes ishte Bedris Pajiu, ndërsa kryetari i trupit gjykues, zëvendës kryeministri, general lejtenant Koçi Zoze. Një njeri me shkollim fillor, me profesion tenekegji. Ashtu si dhe prokurori Bedris Pajiu, pas një njohje juridike dhe të ligjeve. Gjyqi u zhvillua në Kinema Kosova, ndërsa mira vetë e ndiqnin atë rrugëve nga altoparlantët. Vendimi u dha më 13 prill 1945. 17 vetë u dënuan me vdekje, midis tyre edhe Bari Omari, kunati Enver Hoxhës, që kishte besuar se dënimi nuk do t'i ndodhte kurrë. Këtë ja kishte përforcuar edhe më shumë dhurata që kishte marrë më 31 dhjetor 1944. Në qelinë e tij, në burgun e Tiranës, kishin mbritur tre racione baklava, dërguar nga nusja e kunatit, Nexhmi e Hoxha, si urim për vitin e ri dhe martesën e saj me general kolonel Enver Hoxhën. Ky pra ishte momenti i parë njohjes Nexhmi e Hoxhës me bashkëshortin e saj, më pas diktatorin e Shqipërisë, sekretarin e parë të Partisë Komuniste Enver Hoxhën. Të dy njerëzit që në një farë mënyrë u bën kumbarët e parë
të kësaj lidhje, Syria Selfo dhe Bario Mari u pushkatuan pas të dy me firmën e Enver Hoxhës. Një lloj fataliteti, por jeta e tyre në pasme ka qenë një jetë që ata e kaluan pothuajse të gjithën të mbyllur në rreth 50.000 metra katror në qendër Tiranës. Që prej vitit 1960 Enver Hoxha nuk lëvizi më kurrë nga Shqipëria, por dhe më parë, që prej vitit 1945 deri në vitin 1985, për 40 vjet, ai vendos në një zonë që sot njihet si zona ndoshta më e gjallë e kryeqytetit, një zonë mbushur me pikërisht me ato gjëra që sistemi komunist i ndalonte dhe urrente, banka, shërbime, klube nate, restorante, pra që nuk ekzistonin atko. Por cila ishte jeta që ata bënin blok? Ne kemi përsëri shkëputur një pjesë nga ato lumtari që flet për këtë moment. Materiali numër 4. Në dhjetor 1960, kur avioni zyrtar shqiptar ul në aeroportin e Rinasit, Enver Hoxha nuk e mendonte që ky ishte udhëtimi i tij i fundit jashtë Shqipërisë. Ai kaloi 25 vitet e mbetura të jetës në një lagje të quajtur Blok, krejtësisht i izoluar, i mbrojtur nga ushtarët armatosur dhe agjent të drejtorisë së dytë të sigurimit të shtetit. Historia e Blokut është padyshim një histori të jetë interesante, një imitim i Kremlinit, që shërbente njëkohësisht edhe si stil jete, edhe si rang hierarkik, edhe si ndërtim i kultit të individit. Historia e Blokut fillon në nëntor 1944, kur Enver Hoxha u vendos në shtëpinë e inxhinier Belotit. Hierarkia në Blok ishte e qartë. Aty rrinin familjet e antarëve dhe kandidatëve të byros politike dhe kryetarit të parlamentit. Në vitin 1947, rruga që kalonte përballë shtëpisë së Hoxhës u mbyll. Me kalimin e kohës, Bloku filloi të marrë dhe rrugët paralele. Më 1985, ajo ishte një lagje prej afro 200.000 metra shkatror. Një brigadë prej afro 5.000 ushtarësh merrej me mbrojtjen e Blokut, ndërsa në shtëpitë e Hoxhës të drejtuesve të rrerë komunist, që ndërtuar tunele të gjata antiatomik që lidhnin këto shtëpi me disa dalje të fshehta. Jeta në Blok është një ndër temat e ndaluara, por edhe më misterioze të Shqipërisë komuniste. Ruajtja e tij ishte aq fanatike, sa pushteti në Shqipëri filloi të konsolidohej edhe përmes martesave të brendshme dhe lidhjeve të Krushqisë. Gestarët e Blokut kishin trajtim special, personel shërbimi, dyqane ku mund të merrnin ushqim dhe veshje perëndimore, një seri vilash dhe shtëpish pushimi në gjithë Shqipërinë dhe shumë benefite të tjera. Por nuk ka asnjë dyshim që me kalimin e viteve, jeta e banorëve të pak të Blokut u bë më e komplikuar. Kjo ishte një pjesë pra nga jetesa e tyre në Blok. Kemi dy materiale që lidhen me pjesën njerëzore, ca që do t'i nxjerrim më pas në fakt kryesore ose pikpyetje që shtrohet ndërkohë edhe që një pjesë e studiuesve, por sidomos gazetarët e huaj që kanë vizituar Shqipërinë, kanë pyetur çfarë roli ka pasur realisht në xhmije Hoxha pranë bashkëshortit të saj. Sa ka qenë ajo thjesht një bashkëshorte, si ka shumë raste të tjera, dhe sa ka qenë një lloj bashkëfajtores bashkë me të. Pra, as ka luajtur ajo rolin siç ishte gruaja e Stalinit, e cila në fakt nuk pati kurrë një funksion publik, apo pati më shumë atë të Elena Çausheskut, një gruaje që pati një angazhim edhe pse kryesisht në shkencë dhe në arte, më pak se në pjesën politike. Pra, cili ishte roli që ajo luajti gjatë sistemit komunist? Kapri, cili ishte roli që luante në xhmije Hoxha gjatë sistemit komunist? Pra, çfarë roli ka luajtur gjatë gjithë kohës që ka qenë i bashkëshorte, por njëkohësisht zyrtare e atij sistemi? Sigurisht që kjo zonë meriton një studim shumë të thellë biografik. Edhe pse nuk ka dokumenta, sepse roli që luan familje nuk është me letra dhe me... Po, unë mendoj që roli i saj ka qenë ndryshëm në kohë, pra nuk ka qenë i njëjtë gjatë gjithë regjimit. Në vitet e para ajo ka qenë mjaft aktive, një nga deputetët e para gra, ishte nga ato aktivistët e para dhe duket që mund të kishte një rol shumë të madh. Me sa duket ka qenë vetë Hoxha e cili ka prerë të hovin. Madje edhe në dokumentat e fundit që kanë dalë në vitet 50 në mbledhje byroje,
Hoxha e kritikon të atë nga pikpamja ideologjike dhe përmbajtësore, pra e nënverson të shumë në çmien, dhe duket pasaj që ajo patë një rol në hije në periudhën e partë regjimit. Me sa duket roli saj u fuqizua së tepërmi mbas ataku në zemër të Enver Hoxhës. Pra po themi 73, po. Pra po themi 12 vitet e fundit të Hoxhës, ku ai eliminoi kontaktet me njerëzit e tjerë dhe duket që këtu zonja Hoxha patë një ndikim të madh që arriti kulmin e vet besoi deri në caktimin e pasardhësit që ishte Ramiz Alia. Pra u mendoj që roli i saj ka qenë ndryshëm në kohë të ndryshme dhe sigurisht që a ka pasur rol zyrtar apo thjesht rolin që mund të luajë çdo grua ndaj pranë burrit të saj. Tani këtu ka diçka. Flasim jemi në diktaturë. Pra gruaja e tij që është njeriu më i besuar nuk duhet të ketë funksion publik. Pra njëta gjë si Eleni Ceausescu. Sigurisht që ndikimi i saj është jashtëzakonshëm në shumë pikpamje. Mjafton ta shikojmë edhe në raporte të tjera. Për shembull, unë po shikoja sot listën e gjithë vajzave dhe grave që kanë qenë me të në institut në Namretëresh. Pra shumë militante të shkolluara që filluan të kenë një karrierë të rëndësishme në regjim. Të gjitha në pas o vran o internuan. I kam dhe me emrat. Me përjashtim të Vito Kapos, e cila mbjetoi për shkak të shoqit, çdo grua tjetër që studioi që ishte brezi i saj. Pra çdo shoqe e saj, çdo shoqe e saj ose u vra, ose u burgos, ose u internua, ose e gjeti diçka tjetër. Pra, duket që ka pasur edhe një kompleks të madh inferioriteti dhe absolutisht në debatin që kemi sot pra, sepse edhe rrjetet sociale sot vlonin nga ideja që shqyrë që vdi që tira më ratë, po mendoj që ndoshta kjo jeta e saj një shekullore, sepse realisht e bëri 100 vjetë, sepse para luftës fëmijet regjistroshin një vit me vones, kështu që u mendoj që jeta e saj e gjatë ishte dhe mallkimi më i madh i saj. Këto 30 vite pavarësisht se ajo nuk gjeti dot kurajon për pendesë për krimet. Në fakt, fakti që ajo po themi u nda nga gjithë shoqjet e saj, gjithë shoqjet e shkollës, oj pushkatoi, oj dënoi me burgun, kam një sekuencë të jashtëzakonshme nga rrëfimi i Iliri Belishovës që në anën politike arriti nivelin më të lartë. Ishte mbledhje e saj apo ishte thjesht ajo respektonte vendimet e shoqit? Jo, u mendoj që në këtë pikpamje është roli i saj. Sëmos në raportin edhe të grave të regjimit, ajo ka dashur të luajë rolin e vet dhe kjo duket edhe në shumë detaje dhe aspekte. Janë këto xhelozitë grave që për këtë jo patjetër shumë ideologjik se sa është rol njerëzor. Është rol njerëzor, atë janë xhelozitë njerëzore, mlefet njerëzor. Po. Është pa imagjinueshme që edhe në një regjim, një nën, një grua të marrë një letër nga një grua që është nga një grua që ka qenë shoqja jote dhe për më tepër është duke i vdekur e bija 20 vjeç nga kanceri dhe ti të mos kesh një minimum sepse ndërkohë ajo ishte nuk ishte e mbaruar. Sepse Arlinda, regjime diktatoriale në përgjithësi, po sidomos ai komunist Shqipëri, nuk e kanë pjesën njerëzore. Do të po dënove i armik, armiku nuk ka asgjë njerëzore. Pra, në të gjitha edhe në filmat që kemi parë, edhe në histori të tjera, po themi në diktatura të tjera, kjo pjesa njerëzore, kjo është kulmi që mund të arrijë një grua e ta bëjë domethënë. Dhe që ka lidhje me një fakt, ky është ja ta nxjerr të sën njerëzore, jo e drejtë, e drejtë, po te nexhmia ka diçka tjetër, ajo ka pjesë njerëzore shuhet në diktaturë. Jo, ajo ka dashur të veshë vetes, merr një rast tjetër, merr një rast tjetër. Këto familje jetonin me njëri tjetrin në zonën e bllokut. I mbanin fëmijët në prerin e tyre fëmijët e njëri tjetrit apo jo? Ndërkohë që dënoi babai dhe fëmijët që kishin mbajtur në prerë, qisin as i faj, i vran, i pushkatuan ose me çel. E kam material bires t'ju tregoj. Ose edhe njerëzve, pra tregon që gjëja njerëzore këtu ishte në bllokë gjithë. Në intervistë të fundit apo libër, një pjesë nga libri i shkëputur, ne çmia bënte me faj Mehmetin pse vrau veten, sepse shqetësoi Enverin. Në fakt, domethënë prandaj po them, kjo është tani, ka të bëj pastaj edhe me psikologjinë. Vitet e fundit ajo është u kujdes vetëm të mbaj gjallë legitimitetin se ka mbrapa kjo pjesa njerëzore shumë për tu. Por te pjesa njerëzore kuptohet që ajo është përgjese direkt, sidomos në eliminimin e këtyre shoqeve që i kujtonin origjinën e saj thjesht dhe mungesën e përgatitjes. Nuk e vret njeriu me ndërgjeje që të eliminoj shoqet. Sepse në fundit origjina e thjesht ishte për të gjithë. Jo, dakor. Kemi pasur neve ndonjë origjinë, kush e di çfarë. Në idenë që ajo nuk, jo mos harojmë që ajo ishte vajza që ftoi një bursë të pamerituar, gjysmë burse, për shkak të lidhjeve familjare me Abdulrahman Dibrën, që ishte ministër arsimi nga Dibra, i ati punonte atje magazinieri thjesht dhe i dhanë gjysmë bursa që nuk e meritonte. Dhe u rrit ose u edukua mes elitën e vajzave të kohës. Dhe nga instituti kanë dalë disa nga vajzat. Pra ju thoni që e vinte nga një origjinë më modeste, ndërkohë që u fut në një lloj elite. Po tjetër gjë kjo, u fut në pjesën e elitës dhe psikanalitike pasaj dhe mund të qëndrojë. Po atëherë si ta shpjegojmë ndryshe që të gjitha gratë e vajzat që ajo u rrethua, u rrit, u shkollua, i eliminoi dal nga dal, domethënë. Dhe kjo pikë kemi edhe po momentin e parë që Nexhmia merr një pozicion publik sepse pozicioni i saj i parë i madh Nexhmia nuk bëhet deputete që në fillim, nuk është ndër deputete para gra. Po. Nexhmia bëhet deputete pasi i ikin një pjesë e deputetëve me gjyqin e famshëm. Me gjyqin e famshëm deputetëve, po.
Pozicioni par i saj thelbësor që merë është që kryeson gratë. Organizatën e grave. Grave antifashiste që e koma në të kopo. Tu është një moment shumë interesant për të kuptuar faktin që kemi të bëjmë me një, në gjykimin tim, një band e cila arin dhe e kaplon e kupolën e Partisë Komuniste dhe pushtetë. Qëpar roli kështë ajo vetë, brënda sistemi? Më lejo pak, sepse kjo është moment shumë kruqat. Ku shikën dhe vjen Nexhmia, dhe për të bërë edhe diferencën dhe krahasimin me syrin dy individëve? Ikën Olga Plumbi. Pra Olga Plumbi, e cila ishte deputete parë grua, një feministe e njohur, një publiciste e njohur gjatë periudës së monarkisë, dhe ndër feministe e para shqiptare, e cila merë pjesë në një pikpamje thellësisht ideologike, në lëvizjen antifashiste, si shumica e partizanëve shqiptarë, cilë morën pjesë për çlirimin e Adheut. Nga tjetër, me njëherë me mënjanimin Olga Plumit, e cila pastaj zhduke nga skenat politike të rësisht, vjen Nexhmia. Dhe këtu është një pyetje shumë e rëndësishme për ta bërë për të kuptuar Nexhmin. Kush ishte Nexhmia? Nexhmia ishte një vajzë re, e cila kishte meritën më të madhe që ishte fejuar me Berhoxhën. Nuk kishte asnjë të dhënë në të cilën e veçonte, le themi siç veçonte Olga Plumin, apo shumë gra të tjera të kupolës së partisë. Këtë po them, nuk e veçonte, domethënë ajo vjen dhe katapultohet në krye të gruas shqiptare me meritën e vetme që ishte grua e shqiptare. Nuk mjafton kaq me të. Ishte bashortja e Berhoxhës, këtë po them. Pra, pse them këtë moment? Sepse kjo na tregon disa të dhëna mbi Nexhmin. E para që ishte një arriviste. Një arriviste e cila tenton të vendosej në qëndër tjetës politike. Dhe është në rastet e rallas, se nuk është rast i përhapur, që merë pozicione drejtuse, se të ishë antari Komitetit Qendror të Partisë për një jetë është pozicion drejtus, në regjimin komuniste, kur jetë një erazi dhe bashorte e liderit komunist. Pra kemi të bëjmë me një individ arrivist. E dyta, kemi të bëjmë me atoj që në gjykimin tim është gjithë kupola komuniste cila prodhon diktaturën, me një band e cila arin kaplon lëvizjen antifashiste nacional qëllimtare që nisi si një përpjekje shqiptarve për të qëlliruar me një pa ideologjin në shumicën e njerëzve që merë një pies, e cila arin e kaplon këtë, e shfrytëzon për të prodhuar një diktaturë. Dhe në këtë moment, me këtë loj arsujetimi, Nexhmia nuk është rasore. Nexhmia është një individ i cili ka luajtur një rol të rëndësishëm, në diktaturë, në vendosjen e diktaturës për së pari, në krijimin e kësaj kupole bande e cila e prodhon diktaturën, dhe së dyti, me gjithme nuk kemi dokumentet të cila të mund në aprovojnë, sepse nuk kemi dokumentet sinqerta në përgjithsi gjatë komunizmit, që të në i provojnë të moment. Kemi dokumente në të cilat janë për shembul shënimet e Nexhmie Hoxhës mbi drafte të cilat përgatiteshin për Enver Hoxhën, ku tregohet roli i saj, me dorën e saj, ku tregohet roli i saj si një individ i cili kishte një farpeshe. Momenti fundi që duhet të përmend këtu, është që duhet të kuptojmë këtë qift, nuk mund të kuptojnë në lojnë e qifteve që jemi ne, do me thënë në raporte që kemi ne bashkëshortore. Është një, është diçka mes pushtetit dhe raportit intim. Në këtë kuptim, unë gjykoj se Nexhmia... Ishte martesë ideologjike më shumë sësa emocionale. Për te se qëfar ishte pse nisi, këtë nuk mund të themi, nuk kemi asë një loj bazike. Po më vonë bëhet, sepse jeta nuk është më një, thjesht një jetë familjare, është jetë familjare dhe pushteti, është si qeverisin vendi dhe si qeverisin fëmijët. Dhe Nexhmia merë pjesë në këtë rol. Dhe në këtë pik ishte, unë do të shia në ca momente edhe si një... si një tentativ të Nexhmies dhe të Enveri, si një betejme së tyre për të treguar dashurin e tyre dhe dashuri e tyre ishte dhe vrasje të tjerve. Si dashuri e tyre ishte dhe vrasje të tjerve, po. Do me thënë, Nexhmia në mënyrën se si në fund fare lë pasardhësin e Enver Hoxhës, ka një rol, ka një rol në eliminimet e fundit. Dhe kjo është edhe një farë forme... Pra është një shënjuse e Ramizalis dhe eliminojt tjerët për t'ja për ati rrugë. Dhe është një shënjuse e fakti që ajo donte edhe që në sytë e Enverit të cili ishte dhe bashorti po dhe lideri të ishte ajo numri 2. Dhe nga njerë numri 2 evidentojnë më shumë se është aji që lë pasarsin se sa aji që është pasarsi vetë. Në këtu kuptim kemi të bëjmë e një personi cili në gjukimi tim është gjakatar. Është arrivist dhe gjakatar me një rol të fort në politikën komuniste dhe jo me një rol rastësor apo
thjesht si ndikusja emocionale bashortit. Tare, çfarë roli ka pasur, si pas jush? Unë do të filloj me diçka interesante, kur sot kur lexova për vdekjen e Nejmi Hoxhës, që diku në vitet 60, çuditërisht, amerikanat ishin interesuar shumë për rolin e saj dhe kanë bërë një raport, ose kanë bërë një lloj memo të gjatë. Po. Nëse ajo do të vdiste, çfarë do të ndodhte? Po. Shumë interesante, është në arkiv. Dhe çfarë thoshin? Analizonin se çfarë do të ndodhte me Enverin nëse do të vdiste Nejmia. Dhe çuditërisht Nejmia i tej kaloi të gjithë parashikimet e amerikanëve, pra vdiq mbas 50 vjetëve. Është një, ndoshta do të botuar gjitha si... Po? Si me mos e shumë e gjatë, shkruar, ka shumë mundësi nga një shqiptar që i ka njohur të dy, i cili jeton Amerikë, është pa emër. Po? Po është një memër e gjatë për shërbimin amerikanë. Dhe qëfar të dhe i shumë? Lijet. Tregon, flet pra për ndikimin që ajo ka të kemveri. Ishte ndikim. Po, ishte, po tregon dhe pra që ka ndikim, që ka në veprimet e ti duket dhe, si tu ashtë në një loj background, duket dhe shtysa e saj në veprimet që merë, dhe thoshte që me vdekjen e saj, ndoshta duke qenë smura, nuk e di pse është bërë ky raport. Mendohet që me vdekjen e saj Enveri do të afrohet shumë më tepër me Mehmetin se çfarë është në atë kohë. Është shumë interesante. Si ka si tregon që roli i saj ishte parsor, domethënë jo. Duket sikur ajo ishte thonë shënimet amerikane, po janë saktë se ajo që amerikanët janë shumë çojërosur. Shikoj, unë them që ajo nuk ishte. Ej, vazhdon me atë. Ishte e do më është një analizë bërë nga një shqiptar që i njeh të dy palët. Pra nuk mendoj që është amerikan, por e thash si për kuriozitet, domthonjë që ai te kaloi parashikimet amerikanëve, nuk vdiq në 60-ën, 60 can, po vdiq. Çfarë roli ka pasur sipas jush tare? Unë mendoj ka pasur rol shumë të rëndësishëm, nuk diskutohet, domthonjë në familje, në atë lloj familje ajo ka pasur një rol shumë të madh, megjithse po ta shikojmë nga kronikat edhe këto duket sikur është pak si në hije. Po sigurisht ka pasur një rol të madh në të gjithë ata që kanë njohur, ata që kanë lënë shënimet e tyre, shënimet e fundit të doktorit të familjes janë interesante për na treguar se çfarë ndodhte, dinamikën e tjerë e tjerë. Absolutisht mendoj unë ka pasur një rol të rëndësishëm. Si gjatë periudhës kur Enveri vjen në pushtet, por dhe më vonë pastaj jam dakord me atë që pas pjesës së smurjes ajo filloi të mori rolin më primar, rolin më primar. Po, sidomos pas vdekjes, sepse frenoi akoma ndryshimet që mund të shëndosh. Jo, pas vdekjes po është më vështirë. Jo, është më vështirë sepse nuk e kam atë rrjetin e saj, por rrjetin, por ama vetëm gjatë kohës së hija e saj, ajo kontrollonte mendoj unë, aq sa kemi lexuar dhe kemi parë dhe kemi dëgjuar ata që kanë qenë rresht. Çuditërisht do të them një kuriozitet, unë e kam takuar një herë vetëm, i kam qenë me një gazetar të huaj që kanë shkuar për të bërë një intervistë, ta mbajtur pas vitit 90. Pas vitit, si, po. Ndoshta 98, 99 diçka po. Tillë, na kanë mbajtur gjatë aty tek Pularia, te ish Pularia dhe e kemi pyetur gjatë bisedës që pse kur u prishëm faktikisht me rusët, 67, pra që dolëm nga traktati i Varshavës, pse nuk u tentua 68, pse nuk u tentua një, si thua, një kontakt me Perëndimin. Dhe më tha që ne i kontaktuam amerikanët, por nuk na kthyen përgjigje. Mua më është dukur diçka prallë, por unë kam gjetur dokument në arkivin amerikan, ku thotë që ambasadori shqiptar në Paris ka bërë tentativa për bisedime me amerikanët dhe mbi dokument është një shënim sigurisht i drejtorisë përkatëse të zbulimit mbi Shqipërinë ku thotë nuk do t'i kthehet asnjë përgjigje shqiptarëve. Shumë interesant. Që pra kanë refuzuar se të kishin kontakt në atë kohë. Po. Don ajo diçka që mua më duk në fakt si një diçka e stisur, ndoshta edhe pa vërtet, në fakt ishte vërtet. Balliu, ju keni shkruar një libër që është përkthyer në disa gjuhë apo jo? Po, sa gjuhë është përkthyer? 10 gjuhë. 10 gjuhë për Nejmi Hoxhën. Për Nejmi Hoxhën. Cili ka qenë roli i saj sipas jush? Tani pasi ke shkruar një libër dhe ke 15 vjet të tjera pas librit që punon për Hoxhën, pasuria dhe mendimi ka lëvizur jashtë masë. Nejmia nuk është ajo çka njihet. Po. Çka flitet për të përmes pak atyre letrave që janë gjetur. Po. Pjesa e saj është pjesa e icebergut. Dhe ajo është drejtoresha e pallatit të ëndrave. Po, i studi studime ajo është leniste, po. Ajo është, në qofë se Enver Hoxha
Jo, ishte diktatori i Shqipërisë dhe ishte i rëndësishëm për gjithë fatin e shqiptarëve. Nexhmia ishte shumë e rëndësishme për fatin e Enver Hoxhës. Pse? Sepse diktaturat nuk funksionojnë me funksione publike. Jo, pa tjetër, jo, këtë e dim. Dhe duke qenë që nuk funksionojnë me funksione... Pushtetin përgjithsi nuk funksionon vetëm me funksione publike. Po. Diktaturat nuk funksionojnë me funksione publike. Kjo është devizë serioze. Dhe si e tillë, kjo është bartëse e të gjithë intrigës të mbajtjes së pushtetit. Po. Dhe si mbajtje e intrigës së pushtetit, përfshin brenda raporte të mirëfillta të ekuilibrave ndërkombëtare. Kjo? Po. Si? Po sepse kjo nuk mund të ekzistonte dhe të mbjetonte pa një vejgj diku në një fuqi serioze që u thikte këtë lloj sistemi. Po. Shtu që martesa e saj fillon me pikpyetje dhe veçanërisht misionet e mëdha që ajo e mori pas 73-shit. Misionet kishin dy drejtime, një të brendshëm, të natyrshëm, sepse po mbetej trashëgimia e familjes, dhe një që ishte i koordinuar brenda dhe jashtë për fatin e diktaturës. Për duke u nisur nga disa fakte bazike që për Hitlerin ka pasur minimalisht 46 atentate, edhe për De Gaulle ka pasur atentate. Për Enver Hoxhën realisht... Për Mubarakun që vdiq dje ka pasur 14 atentate, realisht, filmuar një pjesë. Realisht për Enver Hoxhën nuk ka pasur atentate. Edhe në një që është akuzuar, është akuzuar si krijim fal. Pra kjo duhet të bëjt të mendohemi që këtu nuk është se ka pasur në një luft ndërkombëtare kundër Hoxhës. Jo, s'ka pasur. Kush nuk i kushton dhe njëri ka që rëndësi Shqipërisë? Jo, nuk është ashtu. Nuk është pse nuk i kushton një rëndësi. Nuk është nga jo, fa. Ka nga arsye krejt tjera që nuk janë objekt i kësaj date, i të sotve. Por, Nexhmia në këtë mes është shumë e përforcuar. Pra ka një rol më të fortë të njësë saj që duke publikisht. Sa që kolegët e Hoxhës asë duke din, asë duke mendojnë. Dhe kjo është një mjeshtre dhe ajo që thot i Sufi me të drejt, ajo frika, ajo natyra timide që ka ajo, nuk shkaktohet nga arsyet naturalet të psikikës apo e të psikikës e saj. Ajo shkaktohet nga misioni që ajo ka. Ajo ka një mision. Shtu që në këtë kuptim, kemi të drejt që nga ana etike dhe pse jemi disa orë pas vdekjes së saj, mase mund të konsideroheshim të nxituar dhe të pristim pak, por duke menduar që në ditët e jetës së saj, shumë nga ditët kanë qenë vendimarse për qindra fate njerëzore shqiptare, meriton që sot ajo të zhbëhet si një figurë, të ridimensionohet realisht roli i saj gjakatar. Ajo është një makinë metal prerëse e palodhshme dhe me efekt dhe efektivitet deri disa ditë para se të vdiste. Ndërkohë, ka një gjë që duket e pakuptueshme për pjesën më të madhe të studiuesve ndërkombëtar dhe për gazetarët e huaj, se në Shqipëri është mungesa e ndjesisë njerëzore që e prekët pak më parju në shumicën e këtyre rasteve, sepse në qoftë se kjo është vërejtur tek Stalini, është vërejtur tek diktatorët ndryshëm, ka qenë e kundërta me gratë një pjesë të tyre, të cilat kanë munduar ta zbusin situatën. Ktu ndodhe kundërta, kemi një rrëfim për shembull të me që folëm të Liri Belishovës. Jo, ti ke më mirë ke parathënien që i ka bërë Kadareja botimit të librit tim. Po. E ka zbërthyer jashtëzakonisht sakt për të treja të katërta gratë që ka marrë në analizë, për Krupskajën, për gruan e Stalinit, për Çianqinin e Macedonit dhe për Elenën e Çaushesku. Kjo është një Krupskaja me fëmi, se Krupskaja ishte një bateriste e rrezikshme e furdizimit me ide kriminalet Leninit.
Po gjithsesi, që shohim se që i presim pak më kumtush. Tu ai ja ka hequr Ismaili me këtë zbërtim i ka hequr diskutimin plan njerëzor. Janë dy raste që janë mjaft të prekshme dhe të çuditshme. I pari ishte ai që u përmend pak që lidhet me Liri Belishovën, e cila i kishte dërguar një letër ditën e fundit të jetës së saj. Liri Belishova ishte gruaja me postin më të lartë në regjimin komunist, antare e byros politike, sekretare e komitetit qendror, pra natë kohë këto ishin poste shumë të larta, e cila u konfliktua me Enver Hoxha në prishjen me Bashkimin Sovjetik, u internua në Cerrig, burri i saj ishte ministër i buqësisë, po ashtu u shkarkua dhe u fut në burg. Vajza 18 vjeçare Liri Belishovës u diagnostikua me kancer. Ajo u çua në spitalin onkologjik në Tiranë. Liri Belishova e ndiqte vetëm në ditët që kishte leje. Në 24 orët e fundit ajo dërgon një letër në Xhmia Hoxhës, në cilin i kërkon që derisa vajza t'i japi shpirt, t'i qëndronte tek shtrati për ta ndjekur. Natyrisht nuk mori kur një përgjigje për letrën, por ajo rrëfen dhe momentin e parë kur reagon. Pra për te i letrës, ku e ka shpjeguar, tregon dhe momentin e parë kur reagon. Ishin 2-3 orët e fundit që vajza ishte në jetë. Si rrëfen një intervist të vitit 2004, Liri Belishova këtë moment, i cili për të mbetet ndoshta pengu më i madh i jetës. Material nr. 3. Kur vajta të shikoja vajzën para vdekjes, dhe ju luta ati oficeri, dhe i thash, më lini pranë vajzës. A i nuk pranoj, hajtë tha, tikim. Atire nuk e di se si më kujtua emrin e Xhmie Hoxhës. Dhe thash, e kam bërë tër luftën me në Xhmien. Ajo shënën, nuk mund të mos më kuptoj. Ju lutem telefononi, kitë më lini këtu, pranë vajzës ki po vdes. Dhe a i më tha, o, tha, qeshe bile, sa lartë të mbanë. Mendojnë që akoma antare biros politike. Nuk mori asnjë përgjigje për letrën, natyrisht oficeri nuk do telefononte se do të kishte frikë ta bënte këtë, por nuk mori asnjë përgjigje për letrën që kishte çuar 24 orë më parë, që i lutej, që nga ai moment derisa vajza ndronte jetë, duke cituar dhe mjekët që thonë çështje orësh, ti qëndronte për të mbyllur syt, siç thotë ajo, ishte njëri që kishte qenë shoqe shkolle me Xhmia Hoxhën dhe që kishte luftuar në luftë njësoj si ajo, pra përveç pjesës tjetër, po. Shikoj në momentin që kam parë këtë intervistë, kam parë që atëherë, më thonë që kjo ka qenë ai momenti, le të them pavarësisht atyre që lexojmë, që dëgjojmë, sepse gjithmonë se ne edhe shqiptarët ajo sapo ka vdekur edhe po, nuk do më thon vdiste të dua, sepse nuk mund nuk mund ta dua. Un kam menduar që i gjithë kjo agresivitet që ne kemi akoma është pikërisht janë mbeturinat e këtij represionit të jashtëzakonshëm. Pikërisht e këtyre modeleve dhe mendoj që edhe sot ka kaluar sa u bën. Bën 30 vjet gati. Rënja e regjimit, po themi me gjithë çfarë kemi kaluar, ne nuk kemi shëruar. Dhe nëse ajo pyetja janë zbardhur siç duhet krimet e komunizmit, krimet janë zbardhur, se pak a shumë ne e dim kush vrau kë, është folur. Por nuk ka reagim ndaj tyre, thotë dim pjesën më të masën. Por nuk ka asnjë lloj, jo, me a culpa që kjo nuk e pati. Po pra, me a culpa po flas. Dhe kjo pati një, domethënë, kjo ka këtë ndikimin e kësaj që ne sot po përjetojmë dhe do vazhdojmë ta përjetojmë gjatë. Në opinion të vështoja janë zbardhur siç duhet krimet e komunizmit, po se në fakt, Liri Belishova është një nga dy personat që kanë kërkuar falje për atë regjim, në të njëjtën intervistë, e ka kërkuar publikisht falje të gjithë shqiptarëve për, siç thotë ajo, për të gjithë krimet dhe të gjithë lëndimet, shkatrimet që ne ju kemi bërë. Thotë ju kërkoj falje të gjithë shqiptarëve për të gjithë katastrofat që ne ju kemi shkaktuar. Të njëjtën falje ka kërkuar dhe një tjetër funksionar shumë i lartë i regjimit komunist, Bedris Pajiu, i cili në vitin 1991 në një letër Bedris Pajiu, revizionon Bedris Pajiu, publikuar në shtyp, kërkon po ashtu falje për vendosjen e regjimit komunist dhe për gjithë krimet që regjimi komunist kishte kryer deri në vitin 1960 që ai ishte pjesë e tij. Ndërkohë që historia e dytë është akoma më e dhimbshme. Ndoshta nuk ka në mes një fëmijë, por është një histori që lidhet me vdekjen e kryeministrit shqiptar të asaj kohe, vetvrasjen e Mehmet Sheu. Mehmet Sheu ishte kryeministri i Shqipërisë në vitin 1981, ishte njeriu më i afërt i Enver Hoxhës si prej vitit 1947, kryeministri që prej vitit 1953 apo 55 në mos gaboj, por njëkohësisht 37 vjet kryeministri i Shqipërisë. Familja Hoxha dhe Sheu ishin dy familje shumë pranë njëra tjetrës, i kishin marrëdhëniet më të afra. Fëmijët e tyre ishin miq, ishin rritur me njëri tjetrin. Në këtë kohë Enver Hoxha mendon që Mehmet Sheu po kërkonte të krijonte probleme për të ose vendosi ta eliminonte. Shkaqet asnjëherë nuk merren vesh në kokën e diktatorëve. Ditë pas dite filloi të çmontohet pushteti me Mehmet Sheu derisa ditën e fundit ai vendos të vrasë veten, vret veten dhe lë një letër. Por çfarë ndodh më pas? Historia është tronditëse. Më nxjerr pak materialin numër 5. Letra
përfshin të kërkesën dhe amanetin për të kujdesur, si shoku dhe miku më i afërt për familjen e tij. Por unë, shoku yt, i halleve e i fitoreve, gabova politikisht dhe ideologikisht kohët e fundit, duke pranuar fejesën e djalit tim Skënderit me vajzën e Qazim Turdiut, fejes të cilën me ndërhyrjen tënde të drejtë, unë e prisha. Arsyet përse e bëra këtë gabim politik, i shpjegova në autokritikën që bëra. Amanet familjen time, fiqëretin, djemt përfshirë bashkimin në Skënderin, fëmijet e nusëve e djemtve. Po ta shihni se është interesi i partisë, thoni që Mehmeti vdiq aksidentalisht duke manipuluar armët. Ose si të doni, edhe armik po më quajtët, kam besim se asgjë nuk mbetet pa u zbuluar nga koha. E vërtet as vdes kur. Amaneti nuk mbajt kur. Familja e Shehut u internua. Gruaja dhe dy djemtë e tij u arrestuan dhe u dërguan në burg. I madhi, Vladimiri, vrau veten, ose e vran. Kjo letër e zbuluar tani vonë është edhe më befasuese. Janë pyetjet e hetuesisë fiqëret e Shehut, që Enver Hoxha i shkruan të vetë dhe ja dërgon të hetuesve. Seancat e pyetjeve dhe torturave ndaj fiqëret Shehut filmoheshin dhe në mbrëmje Enver dhe Nexhmia Hoxha i shihnin ato në video. Unë e pash një grua që i njifja zërin, u trondita nga zëri, i pash një grua me flokë të bardha që fliste, që depononte, dhe e njojta që ishte fiqiret e Shehut, dhe u trondita. Dhe u trondita shumë nga fiqiretja në burg, nga pamja e saj, dhe u trondita shumë nga profili i Nexhmia Hoxhës që rinte në koltuk dhe shikonte. Kjo është e pa imagjinushme. Në moment që shoqen e saj më të afërt, që kishte pasur dhënë klas, e regjistronin kur pyete e torturoi në burg dhe e shihnin darkë në shtëpi. Ka diçka perverse. Ndërkohë dhe një gjë duhet të them, sot në fakt ka ndruar jetën e Nexhmia Hoxha eksaktësisht 69 vjet, po eksaktësisht sot nga një prej ngjarjeve më tronditëse të gjithë Europës lindore në eliminim bomba, që është bomba eliminimi ose vrasja e 23 personave 22. Të bombës 22 se njëri vdiq i ungelin dorë të bombës së ambasadës sovjetike. Persona që u pushkatuan pa gjyq, pa gjë, sepse ishte hedhur një bombë molotov në ambasadën sovjetike, që ata s'kishin asnjë lidhje, ishin kryesisht njerëz të një lloj elite, u arrestuan, u pushkatuan, gjyqi për dënimin e tyre me vdekje u bë 5 ditë mbasi ishin pushkatuar. Midis tyre u pushkatua dhe një shoqe e klasës e Enver Hoxhës, një nga shoqet e afërta të klasës së tij, nga Gjirokastra, Sabiha Kasimati, një nga gratë më intelektuale të Shqipërisë, shkencëtarja ndoshta e parë shqiptare në këtë nivel, që u arrestua dhe u pushkatua pa gjyq, një ngjarje thash në gjithë Europën, të paktën në librat e botuara për krimet e komunizmit në Europën lindore, ngjarja e ambasadës sovjetike konsiderohet si një nga ngjarjet më të rralla për arsye se komunizmi dhe më të tjera vepronte kryesisht me letra ose me ligje të kohës, ndërsa këtu ka vepruar kryesisht pa ligj. Ironia është që data 26 është propozuar gjerësisht për të qenë një ditë për nderimin e viktimave të krimeve të komunizmit. Nuk e di se do e trajtojmë tani më mbas, sepse realisht dhe ky është debati sot që ne nuk kemi një ditë që të nderojmë viktimat e komunizmit që janë shumë. Kjo është Sabiha Kasimati. E diplomuar në Francë, në mos gaboj në Grenoble. Për biologji, njëkohësisht hartuese e parës hartë të faunës në Nujore, në Shqipëri. Tu duhet jemi... Ka lënë një dërshkrime. Po, ka lënë një dërshkrime shumë interesant. Ka lënë punimet edhe doktoraturë në gjithë. Se këta kanë vrarë, kjo bashkë me burdin ka vrarë 50 vjetë. Po të rrisht i numërosh, këto nuk mbarojmë në gjithë natë. Por ne duhet të themi këtë gjë. Që? Që është e rëndësishme. Që? Që kjo ka qënë dhe është influente në një forcë politike të caktuar të jetës aktuare shqiptare. Libri i saj i fundit lavdëron dhe ngrejnë në qilë deputet të kësaj bazarancet të sotve. Në regullë, po, mbedemi njërë të qka bërë, pasaj këtë e një të roli sotve. Më falë, ato qka bërë do meremi ne, do shkruem libra, do i knajim njëzit, por sot efektivisht fryma enveriste e kësaj, që u transmetua gjithë të 30 vjetë me 300 libra mashtrime dhe gënjeshtra, është e pashërushme në jetë politike shqiptare. Po, të mbetim vetëm te kjo që ka bërë. Ka ndodhur të diskutojmë shpeshen. Kjo është, jo, kisha vetëm pjesë njërëzorë. Qëfar ndodhë të këta njërës? Këtu duhet darë. Si mund të marrë njëri u shokë? Ka ndodhur shpeshen të diskutojmë në këta emision dhe është disua gjërësisht njëtë publike, se si kjo regjim e vrau e para, gjitha ta që kanë shpalë pavarësin e këti vendi, që ishin gjallë, gjitha ta cilët kanë krijuar këtë shtetë, gjitha ta cilët e kanë konsoliduar këtë shtetë,
dhe shumicën ndërmuset intelektualëve më të mëdhenj. Se flasim për Sabiha Kazmadin, po njëta gjë është Mysyne Kokalari, njëta gjë është figura Mysyne Kokalari është më e dhimbshme sepse të ndritura, të cilat kishin shumë të ardhme për të ndërtuar një shoqëri bashkohore. Dhe këtu futen dy komponente, të cilat për mua janë të ndërlidhura. E para e Ceku Eraldi në fillim që ka të bëjë me një kompleks inferioriteti. Tani duhet ta imagjinojmë pak. Vjen në krye të një, vjen katapultohesh në krye të një regjimi, nuk je i arsimuar, nuk ke botën e të tjerëve dhe përballë ke figura të tilla siç është Musineja, siç është qoftë Sabiha, qoftë edhe shumë e shumë të tjerë të cilët gjenë përballë. Këtë lloj kompleksi inferioriteti që unë kam në dorë pushtetin, e nga ana tjetër nuk kam trurin e të tjerëve, nuk kam kapacitetin e të tjerëve, është njëri komponent. Komponenti dytë, që e thash pak më parë, po dua ta lidh drejt për drejt me momentin e Mehmet Shehu, se për mua ky është momenti më i gëzueshëm në jetën e saj pavarësisht kujtimeve të momenti më i gëzueshëm të pas 30 viteve. Ajo në këtë moment ja doli, sepse dua ta lidh me atë që tha Uroni që parë, ja doli që në këtë dashurin politike, nuk po i futem elementit intim dhe emocional dashuris, po në dashurin politike, ajo të dilte, është momenti që ajo ja doli të vriste të dashurin e madh të burit vetë. Të dashurin ja politik? Doli, politik. Ajo ja doli që të azgjesonte të gjithë të tjerët dhe të mbete e ajo e para. Dhe këtë moment arrivizmi të lidur me kompleksin e inferioritetit, ajo e ka në gjithë jetën e saj dhe prandaj nuk është aspak e abitshme rasti tragjik i Liri Belishovës, që nuk i kthehet përgjigje për të ndënjë urorët e fundit të fëmijës së vetë. Apo rasti i Fiqiret Shehut, në të cilën ishte shoqe e ngushtë në cilin vrit. E cila si shpjegohet kjo mungesë? Sepse kemi të bëjmë me një person i cili ka një kompleks të madh inferioriteti, nuk është intelektual e mirëfillt. Jo, ashtu s'ka lidhje. Është në pushtetin maksimal të vetin dhe do që këtë pushtet ta ketë të saj. Ta ketë të saj. Dhe këtë moment dua që të theksoj të rastin në Nexhmijes. Ajo cila është problematike në rastin e Nexhmije Hoxhës, që pas vitin 90 nuk u revizionua dhe nuk kërkoj kur falje, për mua është problemi madh i shoqërisë tonë më shumë se sa i Nexhmijes. Po. Nexhmija kur nuk u akuzua për atë që duhet ishte akuzuar. U dënua. Jo, ajo është gjë tjetër, pastaj pjesa. U dënua për abuzime financiare apo u akuzua për genocid. Po, është shumë vështirë të dënosh për palet. Ekstremin ekstrem. Do të shef deku në burg sot. Nexhmija dhe faktet mbi veprimtarinë e saj dhe të drejtuesve të tjerë të regjimit komunist ishin aty. Represioni ndaj të drejtave të njeriu në nivele ekstreme. Po. Vrasjet pa gjyq. Po, është shumë vështirë ti dokumentosh një gjyq atë. Sepse vrasjet pa gjyq, rasti i ambasadës Jugosllave është besoj rasti më ekstrem i gjithë bllokut lindor. Ambasadë sovjetike. Mendimi im ky, analiza ime që si Nexhmija, si ata të tjerët, pra grupi që ishte mbas vdekjes së Enverit, sigurisht me ardhjën e me parjen e çfarë ndodhi në Rumani me Ceaușescu dhe të tjerë, sigurisht që morën masa për të sjell në pushtet, pra në pushtetin e rrëzuar, skalionin e dytë komunist. Bravo. Dhe po të shikosh. Patyshe. Të gjithë, po të shikosh të gjithë. Patyshe. Ata që drejtuan në përgjithësi lëvizjen atë të quajtur demokratike mbas 91-shit, vinin nga skalioni i dytë i komunizmit. Për shkak të zoti Balliu këtu ka qenë e një fëmijë me çmim se ka pas drejtoresh. U se ka pasur asnjëherë drejtoresh. Nëse doon zëri popullit ka qenë jo, pjesë ka pas lidhje me Nexhmijen. Jo, zëri popullit ka qenë pjesa e gazetarët e kulturës, ja gazetarët. Nëse nëse s'kishin lidhje me atë. Qenë pjesa. Por ti mund të kujtosh fare qen... mirë kur kishe zyrën në Sarand. Jo, ka qenë. Dhe erdhi ajo pjesa... shoqja shqiptare amerikane dhe të gjetin në zyrë portretin e Enver Hoxhës dhe ta theu se ti e kishe me xham dhe ti u mërzite. Apo ke dhe baban që mban arkivolin e Enver Hoxhës kur po del nga jashtë i veshur me uniform. Pra ky ka qenë problemi. Dakor. Do kjo që ajo nuk ka lidhje me këtë që thua. Dakor. Libri kundër Nexhmijes e kam shkruar unë. Shumë bukur. Tani të më lejo të zgjas. Akullonet e Nexhmijes i kanë garantuar të Enver dhe vazhdon të hash datë partitë. Okej, atëherë më dëgjo pak. Edhe me ato qyqjet që ke vjedhur atje, po stili Nexhmijes dhe i të ushtrues. E banalizuam këtë histori. Jo, s'ka punë të banalizosh, se ti smerdhesh nga këto, ti je një amator. Dakor. Për dokumenta që janë në të gjitha kompjuterët e botës, ti thua çfarë. Tani më fal. Ti as nuk tu nuk ke një herë, ti nuk ke etikë shpirtërore për ta shulmuar atë. Ke pak etikën që... Ajo është i fërzi, se arsyet për ta shpjeguar atë, në monografit për këta kriminelet, ka
si që është një monografi që do botojmë të ashtë për këtë Frankon, e asaj që është një monografi psiko... analitike. Analitike, ka të gjitha. Te kjo nuk ka nevoj për ato, asë për kompleks inferioriteti, asë për ato. Aja është një procedur dhe protokoll i vetë sistemit po, dhe i mënyrës që do procedurë po, dhe do shkoj atje. Dhe të tërë këta njerës, po të mos e bëjmë këtë gjë, bjen vetë, vritën vetë. Kush të regon mëshirë të atje unë? Kjo nuk është për të justifikuar. Kjo është se që ajo... Ajo që thot, Balliu ka i të drejtë, ishte një protokoll që as kush nuk të regon të mëshirë, se mëshirë ndëshkoj. Nuk është se dikush është të mëjë mëshirë shumë se tjetër. Në momentin që ajo do të regoj, në momentin që ajo... Ramiz Alia ndëshkoj njeri u më tafër që kështë Todi Lugonjën dhe më pas u eruaj të një, po në atë moment ndëshkoj. Nga halli dhe ky lloj justifikimi është që duhet shmangur në debatin, sepse kjo çështja është që detyrua e bëri. Po jo, nuk është çështja është të vëzi që kjo grua po është një një faktor i madh i fatit të një pjesë të historisë të shoqërisë shqiptare dhe që për fat keq vazhdon edhe në ditët që kjo po të kemi pjesën ku ishte aktivitet. Ishte jashtë funksionit. Por ajo që është thelbësore tek Nexhmia, është që ti caktohet roli real në këtë masakër historike. Po pra, bu këtë bëjë pyetje. Roli real në masakrën historike të saj kulmon me drejtoreshën e Pallatit të Ëndrave. Se Pallati i Ëndrave ishte në të vërtetë, të gjitha ato që gjeni juve në për ato shënimet, për ato çipikun që ai e thuaj këtë këtu, këtë që ky të mos e marrë këtë në arkiv. Muslim Islami mos i jepet kjo gjë, këti tjetër që të gjitha, gjitha to ka qënë truri i kësaj, që i bënte dhe i përbalon. Po nuk ka një formim ka që masë e bënë, se duke shumë gabim. Intriga, intriga po, intriga po. Ajo është, ajo është nga pikpamja po duan të ashtë inteligencës, inteligencës të intrigës, është, intrigës, po, është e barabartë po e pa formuar kulturalisht. Ole, nuk duhet aty në përqare do të kultura të shkruaj shënime estetike, që do kulturën ajo për atë, a që ka ajo. Për të bërë e jo pak se kundështoj. A e di që Ceaușescu ishte këpucar. Po, e di. Po, e di. Në gjithë kohë, nuk e pengon Mao Tse-dungin që lezon të Dante, Mao Tse-dungin, që të vriste 70 milion. Po, po, tjetër. Nuk kanë të jetë i rëvërë kultura, nuk u kërkohet. Asë duhet asë diploma të tjetër. Nësë më thonë për e nëveri, s'kishtë diplomë, për ato vrasjet, e letëson të ajo që s'ka lidhe, po dhe formimi të ishën dushë. E ditë se problemi është në fakt, japë të drejta Auronit në një pik, ajo që ndodhi më pas është problemi. Sepse, qëfar, e dim për Nexhmien, realisht asë kush nuk ka asë një iluzion se cila ishte Nexhmia Hoxha, cila ishte cilisht... Se shë vërtet, ka iluzion. Jo, nuk ka, po pëse ka këtë iluzion, sepse dështimi... Me realizohet librin e fundit. Me realizohet librin e fundit. Të kujtë? Qfar të Nexhmia? Në sondaj, nuk e realizohet. Qfar thot pari, është tjetër me përqëtë. Kundër atyre që solën demokracinë, po, është tjetër. Tyre që e përmbysën. Me sondaj, se unë e pash me sondaj. Sondaj i fundit i para dy vjetëve e gjysë, që s'është bërë nga nesh, bërë nga Gjermanët, nga këto, e kishte 94% dhe dënojnë, që që nuk ka ata 3% nostalgjik, e gjithë dhe dënojnë, të që po të uashti që ka njerës mund ketë. Po ka emruar dhe ministrë për vëndë, po bimo nuk ka rëndësi, unë po them të qfarë perceptimi publik. Po ka emruar ministrë për qeverit të tua. Ishte që Gjelati kaloi nga anë e viktimës, gjërat të tila ka problem Shqipëria sot. Qëfar ndodhi pas viteve 90, dhe kjo shumë rëndësishme, sepse ajo që thamë, a janë zbuluar krimet e komunizmit, krimet e komunizmit janë zbuluar, puna është që ka ndodhë më mrapa, jo, qëfar ka ndodhë më mrapa, sepse... Kushë dënua, kushë dënua, se të mos të prejmë dy momentu, nga i roli të Gjelatit dhe viktimës, në Shqipëri ka ndodhur shumë fuqishëm. Pra neve dëgjojmë njërës të cilët shajnë komunizmi, njërës që ka vitëm kam përfituar nga komunizmi, mira, ajo është gjithë tjetë, pësa e transformimi... Po dhe Gjelatit, po për Gjelatit. Të gjithë antarët, të gjithë antarët e byros politike që u dënuan, në vitet 92-95, morën për fajsi dhe parat... Kam biseduar me dhjetra shoqet të Nexhmies, më thot Meri Lalaj. Ajo kur nuk ndimoj shoqet që kishin hale, pa pun, fëmijet, pa shkollet tjera. Kam shkruar librin Instituti Femror në nëmbër 3. Ajo ishduku shoqet e saj, madje la thot pa pun,
Patrisk Buke, në atë kohë drejtorin e shkollës Sotir Paparistën. Kjo ka një gjë që është shumë personale në fakt. Po, po mund të jetë mlef, ha. Mund të jetë mlef. Ka pasur mlef. Sa nxënës kanë mlef ndaj drejtorit të shkollës ndaj shokëve shoqëve të shkollës. Ka diçka felbësore këtu ama. Do e para më lejo të kundërshtoj pak një moment. Kjo është pa dyshim që regjimi të detyron që të ecësh në një protokoll caktuar. Kjo nuk duhet parë si shfaqësuese. Po jo shfaqësuese, ajo është krijuese aty në regjim, si që ka. Ajo nuk ishte erori. Ajo është krijuese. Ajo nuk është individi në regjim i cili do dali kundër veprës së vet. Ajo nuk ishte individi në regjim i cili ishte i detyruar të ndiqte protokollin. Ishte ndër hartuset e protokollit dhe ndër frymëzuese dhe ndër shtytëset. Sepse dhe ato se si e zbaton protokollin dorë që si e bën maksimalisht apo më pak, dhe ajo e bën maksimalisht. Ajo çfarë ka ndodhur pas 90-s që për mua, çfarë ka ndodhur pas 90-s që për mua është më thelbësoria dhe ndaj të rësisht mendimin tuaj. Është që pas viteve 90 ne të themi kemi zbuluar krimet e komunizmit. Krimet e komunizmit janë le të themi si thuash listuar. Nga ky moment deri në zbardhjen e tyre dhe në dënimin e tyre janë hapa shumë të mëdha. Dhe fakti që e gjithë klasa politike shqiptare ka dështuar, tregon diçka që unë bie dakord 100% me atë që ta uroni. Pse? Nexhmia dhe gjithë kupola politike, duhet ta theksojmë këtë jo për njëri tjetrin, se më ndërpreve pak më parë, po për publikun, janë dënuar për abuzime financiare. Dhe janë falur. Dhe janë falur aq më keq. Jo, jo, në të dyja më të pafajshëm. Po pra, në të dyja, po pra. Jo, dhe janë falur dhe janë shpallur pafajshëm, se edhe kanë marrë amnisti dhe pastaj janë. Dënimi që çorash. Pra, ose janë akuzuar për genocid që po ashtu shqesharak, sepse genocid s'ka pas. Po ka pasur genocid, si s'ka pas. Manush Miftiu, më fal, në kuptimin formal. Manush Miftiu ishte kryetar i komitetit kombëtar të dëmbimit të ndërmimeve. Dakor, të lutem, genocidin kuptimin juridik formal ndër kombëtar. Tani se të raporti ndërmjetësor nuk është interpretuar. Pa emocion, pa emocion. Ka punë emocioni. Genocidin kuptimin formal ndër kombëtar. Duhet të korrigjohet një gjë. Duhet të korrigjohet një gjë. Që shtypi jo, po e the një gjë që nuk për genocidin. Jo, për këtë punë zbulimit të krimeve. Ka njerëz të caktuar që kanë kontribuar shumë të mëdha. Me libra, me vepra, me gazet, me shtyp, me gjyqe, kundër kanë përballuar gjyqe me trashëgimtarët e komunistëve, kupton? Dhe ka përpjekje të jashtëzakonshme që këto krime të dalin. Por, patyshim. Por, përpjekja me realitetin është tjetër gjë. Statura juridike me disa qeverive nuk e kanë mbështetur, po përkundrazi e kanë luftuar. Për shembull, po të them, lejosh ta përfundosh këtë mendim. Po jo, mund të thuash, dëgjoj, se do të themi, do të ikim nga ai. Nuk fola për përpjekje, nuk fola për përpjekje individuale, absolutisht. Nuk është bërë. Absolutisht, dhe po bëhet me emra, ka njerëz që po e bëjnë ende. Ajo që doja të thosha, dokumenti që kjo është antare partisë fasciste, ti e di mirë nga kadal. Dakor. Kush e ka meritë për ta bërë? Prandaj, dhe dokumenti genocidi sipas përshkrimit klasik. Do të rrim, po, është genocid, është vrasja të një grupi masive e njerëzve që i takojnë në mënyrë specifike një kombi ose etni, grupi ose kombi ose etni. Ndroj pak tu, sepse thash se mora si shemb. Kombi dhe etnin këta kishin kundërshtarët politik. Dhe këta kanë bërë genocid. Dakor, tani po. Vrasja. A mund ta përfundoj pak ide se nuk e përfundoj. Krim, i bjerë film. Ajo që doja të thosha është kjo. Që çfarë janë akuzuar këta njerëz? Janë akuzuar se kanë vjet ca lek apo janë akuzuar për genocid? Të dyja janë absurde. Nuk janë akuzuar kur nga drejtësia shqiptare e gjitha ngjyrimeve, nga qeveritë shqiptare e gjitha ngjyrimeve. Kur për atë çka kanë bërë? Nëse ata akuzohen për pjesën financiare, vetë regjimi komunist të çojë në kolaps financiar dhe çojë në kolaps financiar gjitha vendet. Nuk është ky problemi thelbësor. Problemi thelbësor është një represion i të drejtave dhe lirive themelore të njeriut për 50 vjet, vrasje pa gjyq, që është rast ekzemplar shqiptar, vrasje me gjyqe të sajuara e të tjera, ndjekja nga sigurimi e të tjera e tjera. Dhe këtu shoqëria jon ka dështuar me të gjitha ngjyrimet që ta bëj diçka të tillë. Dhe kjo duhet theksuar sepse jemi në një moment në të cilin unë besoj unë vi nga një brez i cili kam qenë shumë i vogël ku ka rënë. Dhe fakti që sot ne jemi të këtij brezi, të cilën kemi moshën e mjaftueshme për ta folur,
do me thënë që jemi në atë fazën që shoqëria e ka kaluar një farë trashëgimie të fizikës, të kujtimit fizik të ngjarjes. Po, kishte, dhe ka një dokumentar brillant. Dhe ka mundësin sot, dhe sot duhet ta bëj, Fatmirësisht sot ka dhe institucione shtetërore, se mos harojmë. Instituti i Studimeve të Krimeve të Komunizmit është krijuar në 2009, mos gabojmë. 2011. 2011. Autoriteti i dosjeve është krijuar në 2014. Të cilat, këto që thua ti, nëse ka vullnet. Pikërisht. Nuk ka pasur asnjë vullnet, sepse ata që erdhën mbas 90-s, ishin njerëz të cilët do jam duke thënë, kemi një farë mini Katowice, pavarësisht a ishte zyrtar apo jo. Sot ne jemi në situatë. Kemi një gjë që do mbetet. Një fjalë kam për ta mbaruar. Kemi një gjë që do mbetet. Një fjalë për ta mbaruar. Sot jemi në situatën që kemi një institucione shtetërore të cila nuk ecin më me gjuetish trigash të tipit genocid, po ecin, kanë mundësit të ecin, për mua nuk po ecin ajsa të kanë mundësit të ecin, me një ritëm të qartë në zbardhjen, ndërgjegjësimi publik dhe dënimin e komunizmit, ku Nexhmi e Hoxha do të ishte dënuar si figurë, sepse ne sot e trajtojmë si figurë, jo si person, se ka pa kohë që ka nduar jetë dhe fakti që Nexhmi e vdiq e qetë është një lloj dështimi i madh i gjithëve ne. Realisht Nexhmi sot do të shëndetë ku në burë. Jo, realisht tani. Edhe jo, po pa sistem demokratik kaluar më vjen keq. Dhe pa dhënë llogari se atë që do të kam në kuptimin e drejtimit të krimeve. Sot Iliescu është i akuzuar për krime kundër njerëzimit. Në Rumani ka pasur 90 ca veçar drejtor të caktuar që janë dënuar për krimet e komunizmit. Pra e kam këtu që ne nuk kemi vonë për dënuar krimet e komunizmit. Pra sot janë bërë publike një pjesë të tyre, kërkohet një lloj vullneti për të nisur iniciativa të caktuara që shumë prej tyre që lëvizin sot në bulevard, që marrin dhe pensionet të majme, që kanë qenë në nivellet larta të regjimit, që kanë bërë krime konkrete, pavarësisht ka për Nexhmi mund të ketë interpretime, dakord, por për shumë të tjerë që i kanë kryer këto krime, sot lëvizin të lirshëm, për ta nuk kujdeset askush ose të marrë guximin, qoftë edhe një prokuror në këtë vend, që të ngrenë një akuzë. Po dakord, vetëm se kjo është temë tjetër, dola nga tema që kisha, se kisha rolin. Po e kemi pyetur. Po shkuam te krimet, pastaj është debat tjetër. Por ne do të kuptojmë të gjë, unë mendoj që bileshim për krimet, unë përgatitesha me raste konkrete. Dhe të shofër, sepse, falë, për ambasadën sovjetike kam bërë dy, për bombët, dy emisione. Në një prej tyre, njëri prej personave që ka humbur babajnë e ti, që kujton se si babaj e përgdheli ke koka dhe i tha flise, do kthehem prap para se të zgjohesh në mëngjes, të të qojnë shkollë, dhe su kthye më kur, i gjeti eshtrat mas 30 vjetësh, i nxorri atë, dhe thot që shkova i kërkova prokurorit që ka dhënë dënimin që ka asistuar në pushkatimin e babajt, i kërkova vetëm librat që kishte vjedhur nga biblioteka e babajt. Dhe ai do të të bëj kafe tani ashtu ishe koha. Kjo përballja e personit ja ktheu libra. Është rëndësishme. Po, dyshim që kjo çështje ashtu që sot çfarë raporti do mbajmë, po themi me trashëgiminë që lanë Nexhmia nga pas. Po, këtu fillon pyetja. Dhe u mendoj që nuk është vonë për dënuar krimet patjetër. Po. Qoftë kjo administrat, qoftë një tjetër, qoftë ajo që i përkas unë, forcë politike, duhet që Nexhmia Hoxha ta trajtonte si institucion të diktaturës dhe të krimit. Dhe gjithë materialin që ajo kishte të mos e ketë privat apo për biznes, siç kanë filluar t'ja bëjnë kësaj. Edhe në gjallje pa leje do t'i bëjnë tani me ato letrat edhe filmat e Çakakrit që i mbante atje. Dhe nga kjo pikpamje mund të kishte një vëmendje shumë më serioze. Por ky ishte një vend që doli nga 50 vjet komunizëm dhe Bir Selmani nënës këtë qaj më parë, me këtë verës për parë. Sa halë kështë e vëndis me. Sa halë kështë e vëndis me. Sa halë kështë e tjera. Por ne duhet të bindemi për një gjë. Që në qovë se nuk ndjejmë dhimbje, për këtër nuk mund të kuptojmë. Edhe një informacion, edhe një dokument. Më voto pak që qovë si votimi. Edhe një dokument, kur është i pospa dhe dhimbje, bëhet i thatë dhe nuk delë. Në Nexhmia Hoxha ishte njeriu që në vitet e komunizmit, veçanërisht pas 73-shit, komandonte në një disiplin të hekur një rrjet të gjërë agenturor që varesh prej saj. Dhe kësigurimi merte detyra prej saj. Në shumë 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 edhe intelektual të konformuar nga sistemi. Në kuptor, sigurisht, ne kemi qenë të rinjë, po vite pas vite, duke qenë mikë me njerëzit më të shquar të asaj kohë, duke qenë shumë të lidhur me ta, e kemi kuptuar, zbërthyer dhe trajtuar. Dhe kur kjo mori termin
Pantera Zez, në fakt, edhe pse opinioni nuk e dinte saktësisht rolin e saj, e ndjeu që kjo të ndalte frymën kudo që ishte. Po, po. Edhe mbas si 85-ës që tha Alea, kishte në publik, kishte një perceptim mora, që e frenonte. E ke në 2014-ën të emëron ministër në një dark në aty në një nga ato shtëpitë bllokut, po. Edhe thot filanin, do ishte mirë se është djali mirë. Dhe libri ke deputetët apo në një, ma, jo, po tani. Pra, njerëzit që e vizitojnë, njerëzit që e përkushtojnë, njerëzit që e kanë. Po, njerëzit që mund të vizitojnë mund të ketë edhe edhe ka njerëz që çojnë varr. Edhe gjithë kjo është lulet e varrit Çausheskut, ka njerëz që po ti Çaushesku, po Çaushesku la 168.000 apartamente bosh. Këtu ti i la bunker. Fillonte linte njeriu dhe martohesh dash me çarçaf një dhom. Le Çaushesku se mos kujtoti se Çaushesku e vrau revolucioni real. Dhe Çaushesku dihet se kush e vrau sot dhe pse e vrau. Ta dishit, nuk u vra ai për ato. Pastaj sa të dënuar ka nga Çaushesku. Jo, pa di që shkrimtarët, pa di që shkrimtarët rumun dhe poetët e gazetarët, kompozitorët, di për ktheshin jashtë, shkonin në Francë, shkonin të. Çaushesku ku ka të krahasuar? Po, e di. Aron, ti po apo Arlinda, kishe diçka? Jo, e dim që është, e dim them që ishte diktatura më e egër në Evropë, jo, natyrisht. Edhe, edhe më izoluar asaj zonë. Por ajo që ka se ka ka njerëz sepse me çfarë u bë pas viteve 90? Po. Pa natyrisht, çfarë u bë pas viteve 90 dhe kjo është shumë e rëndësishme. Në fakt un i referohem shumë historisë së Gjermanisë. Çfarë ndodhi në Shqipëri pas viteve 90 është gjëja më e rëndësishme. Dhe prandaj ka edhe njerëz që janë nostalgjik dhe që thonë që ishim më mirë atëherë. Ka plot njerëz nostalgjik. Mja, jo, po pse? Po natyrisht sepse kujtesa është kjo. Kujtesa gjërat e këqija. Edhe në Gjermani ka njerëz. Po vetëm do të kujtoj një gjë të në Rusi ka njerëz. Edhe në Rusi ka njerëz. Edhe në Gjermani, A doni t'ju jap një përgjigje për nostalgjin? Shiko, përgjigja për nostalgjin ndoshta është marrë në mënyrën direkte. E kam jo, e kam më të bukurën. Në dhjetor 2006-s, në intervistën e fundit që jepte Ramizalia, kur po e pyesja për ngjarjet e dhjetorit të 90-s, pasi foli për detajet, gjithmonë i qëndronte versionit i tij, bëra një pyetje që ishte pyetja e fundit. I thash ke jetuar në kohën e mbretërisë, në kohën e pushtimit italian, pra kohën e zogut, kohën e Italisë, në kohën e komunizmit ku ke qenë një nga më të rëndësishmit dhe pas numri 1 dhe në këtë kohën pas 90-s. Në qoftë në këto katër kohë kush ka qenë më e mira për ty dhe ku do doje të jetoje po ta kishe mundsinë ta bëje zgjedhjen? Më thate kjo e fundit. Kur dhe Ramizalia vet, lirin në vetë vete e vlerësoj më tepër se... Se dim sa e sinqert ka qëmë, që ta të nëse... Jo, besoj që po, se sa e mund të oshtë në konë... Me qëfar shkatrua më pas, do me thonë njërësit kam të drejtë në atë ishte e knaqër se Ramizi... Edhe shpëtoj nga frika. Në fakt, pyetës, a janë zbardhë si shduhet krime dhe komunizmit? 5.000 vota deri tani, 5% thonë po, 95% thonë jo. Pak a shumë është perceptimi që patëm edhe në studio. Ndërkohë, unë falenderoj të ftuarit, ne kemi spotet e para publicitare, në pas do të ndjekim një përmbledhje dokumentare Diktatori, që fillon nga 28 nëntori vitit 1944, kur qeveria e themeluar në Berat, e drejtuar nga Enver Hoxha, hyn në Tiran, këto janë personat që janë eliminuar. Këto janë personat eliminuar. Është momenti pra, po, njëri mës tjetrit, që nga ky moment dhe deri në vdekjen e Enver Hoxhës. Është rreth 50 ca minuta në pjesën e dytë dhe në pjesën e tretë. Kalojmë spotet publicitare. A mund të ketë kënaqësime të mëdha për partinë që të ketë arritur në këtë shkallë? Që të shohë inësitë e popullit të vetë këto ndjenja të pastra. Këtë kënaqësi që pa e hapur gojen, po vetëm me shikimin e saj, i thot partisë, hap na perspektiva, se ne me të vërtet jemi luanesha, jemi luanë, çdo gjë do realizojmë. Thank you.
Enver Hoxha, lideri komunist i Shqipërisë, është në kulmin e pushtetit të tij. Oj afrohet ditëlindjes së 77. Qëndron në pushtet prej 41 vjetësh dhe banon pak metra larg nga zyra e tij, një shtëpi në brendësitë bllokut, ku jeton prej vitit 1944. Prej asaj dite, kur në kryet forcave partizane hyrin në Tiranë me qeverinë e tij. Vdekja po i troket në derë. Çdo njeri që sheh këto pamje të patransmetuara kur, instinktivisht ka bërë pyetjen tunduese. Ç'mendon ai vallë atë moment? Askush s'mund t'i jap pasaj një përgjigje të saktë. Enver Hoxha vet i pari. Sëmundja nuk e lejon të flasë shumë, as të shkruaj, dhe ai po ikën nga kjo botë pa lënë pas as një amanet të qartë. 20 vjet më pas, historia s'ju ka dhënë ende përgjigje të gjitha dilemave për të. Njeriu që vdekja po e thërriste në mbretërinë e saj, atë mesditë të datës 8 prill 1985. Tetor 1944, Komiteti Antifashist Nacional Shqiptar u shndruan qeveri provizore. Qeveria po përgatitej për të hyrë në Tiranë. Në fund të tetorit, Ibrahim Biçakçiu, kryeministri i fundit, dorëzoi dorëheqje. Në një letër, ai shkruan te Hoxha se ishte gati të bënte dorëzimin e zyrave të qeverisë. Enver Hoxha vendosi të hyjë në Tiranë më 28 nëntor 1944. Një trup televizive britanike ka arritur të filmoj hyrjen triumfale të qeverisë Hoxhës në Tiranë. Nuk ka asnjë dyshim. Kënë biografinë politike të ditë fundit, ky ishte momenti më i lavdishëm. Më 14 nëntor u shirua Tirana, krye qyteti i Shqipërisë së Re, dhe më 29 nëntor u shirua dhe shkodra dhe gjithë Shqipëria. Mbas ditën e 28 nëntorit 1944, qeveria e re komuniste organizoi një ballo në Hotel Dajti. Në ambientet e tij, kanë vendosur antarët e qeverisë. Enver Hoxha qëndronte në suite numër 5. Në mbrëmje, kreu i qeverisë u paraqit për herë të parë publikisht me të fejuar, quhej Nexhmie Xhuglini. Ajo dhe Hoxha ishin njohur në fund të nëntorit 1941
në mbledhjen themeluse të rinisë komuniste. Nexhmia Gjuglini, që marrë një propozim për martes nga Hoxha në bazën ilegale, ku ata jetonin të dy, në verën e vitit 1922. Baza ku ata strehoheshin, ishte marrë me qera për Hoxhën nga miku i tij i afërt, Syria Selfo. Syriajn e kisha shok të mirë. Dy shtëpi që zuri me qirana i vuri në dispozicion të punës son ilegale. Jep të ndihma me tolla për luftën tonë dhe mua personalisht gjatë luftës më kanë ndihmuar shumë. Po ashtu familjen time kur dola në ilegalitet. Syria Selfo u arrestua dhe u dënua me pushkatim për komplot kundër pushtetit popullor më 1926. Në librin kur hidheshin themelet e Shqipërisë re, Enver Hoxha sqaron se pushkatimi i Selfos ishte një intrigë kurdisur nga Koçi Zoca. Hoxha sqaron se kishte dhënë urdhrin për ekzekutim, pasi ky i fundit i kishte treguar deponimin e Selfos të firmosur. Për fatin tragjik, Selfo kishte qenë krejtësisht i pafajshëm. 40 vjet pas pushkatimit të tij, Hoxha shprehu keqardhje. Mbetet ndoshta keqardhja e vetme e tij në gjallje. Në fund të vitit 1942, çifti i ri u vendos në banesën e familjes Somari, kunatit të Enver Hoxhës. Nexhmia Hoxha e dëshmon kështu në kujtimet e saj, vizitën e parë në familjen e kunatës. Më tha, kjo është doma ku rri dhe punon Enveri, kur vjen këtu. Tani është edhe tëndja. Rrini këtu, bisedoni e punoni. Sonja Hoxha shton. Atë natë më njohën me të zotin e shtëpisë, Bario Marin. A i t'i jep të përshtypin e një intelektuali, qoftë në mënyrën se si mbahej, qoftë në sjellën e ti dhe në bised. Enver Hoxha dhe Nexhmia Gjuglini qëndruan disa kohë në shtëpinë e familjes Omari. Vetë Bari Omari u angazhua me forcat nacionaliste dhe në vitin 1944 u bë ministri i jashtëm në qeverinë e Recep Mitrovicës. Fati i Bari Omarit do t'ishte tragjik. A ju arrestua bashkë me 60 figura tjera të rëndësishme të jetës politike dhe publike shqiptare në nëntor 1924. Doli për pare gjyqi special më 15 djetor. Prokurori qështjes ishte Bedris Paju, dërsa kryetari trupit gjykues, zëvëndës kryeministri, general lejtenant Koçi Zoze. Një njeri me shkollim fillor, me profesion të neqegji. Ashtu si dhe prokurori Bedris Paju, pas një njohje juridike dhe të ligjeve. Gjyqi u zhvilluan Kinema Kosova, ndërsa mira vetë e ndiqnin atë rrugëve nga altoparlantët. Vendimi u dha më 13 prill 1925. 17 vetë u dënuan me vdekje, midis tyre edhe Bari Omari, kunati Enver Hoxhës, që kishte besuar se dënimi nuk do t'i ndodhte kur. Këtë ja kishte përforcuar edhe më shumë dhurata që kishte marrë më 31 dhjetor 1944. Në qelinë e tij, në burgun e Tiranës, kishin mbritur tre racione baklava, dërguar nga nusja e kunatit, Nexhmia Hoxha, si urim për vitin e ri dhe martesën e saj me general kolonel Enver Hoxhën. Spahiu, prokuror i çështjes, do të përfundonte edhe vetë në burg për 30 vjet me radhë. Në një letër të hapur, të botuar në gazetën Republikan qershor 1991, ai shprehet: Dy herë Enver Hoxha ka caktuar prokuror të gjyqeve më të rëndësishme historike të vendit tonë, një ignorant të fushës së drejtësisë si Bedris Pahiun. Sot ndjehemi turpëruar që kam luajtur rolin e prokurorit të atyre gjyqeve. Bedris Pahiu e i kujton kështu momentin kur Bari Omari dhe 16 dënuarit e tjerë u pushkatuan. Kur komandanti skuadrës së pushkatimit dha urdhër, një lëvizje u pa në rreshtin e të dënuarve, të cilët i kthyen krahat tytave të armëve. Vetëm një njeri pati guxim të kundërvijej urdhrit. Jo, askush nuk duhet i kthej krahat nga tytat, pasi pas shpine vriten vetëm tradhtarët. Këtë do ta vërtetoj historia. Ky ishte Bari Omari, një burr i zgjuar dhe patriot. Të 17 dënuarit u varrosën në një grop anonime për të zbuluar rastësisht 16 vjet më pas, në një lagje në periferitë Tiranës, në oborrin e një shtëpie. Pa kohë për para gjyqit special në Tiranë, u arrestuan dhe u vran pa gjyq mbi 100 vet. I penduar për këtë krim, Gogo Nushi, kreu i komunistëve në Tiranë, deklaronte në plenumin e Beratit
më 25 nëndor 1944. Të gjithë ata që kanë qenë kundërshtar të politikës tonë, jo kriminal dhe jo quisling, ne i konsideronim armiq dhe përpiqeshim të zhduknim nga faqja e dheut. Me hyrjen e forcave tona në Tiranë janë vrarë 60 njerëz. E kemi listën e tyre. Unë i njoh këta emra dhe asnjë prej tyre s'meritonte të vritej. Jemi të sigurt që do të ketë edhe të tjerë. Numri do të ketë kaluar 100 vet. Pa kohë më pas, në Tiranë u arrestuan 15 vet të një grupimi që quhej Bashkimi Demokrat. 8 vet u dënuan me vdekje, 7 të tjerë me dënime të rënda. Midis tyre edhe një grua, Musine Kokalari, një ndër femrat më të emancipuar të Shqipërisë, vajza e një avokati të pasur, autore e 4 librave. Dy vëllezërit e saj të paangazhuar kanë pushkatuar në bodrumet të Hotel Bristolit në 12 nëndor 1944. Vajza që nuk u mësua kur se ç'mëkat kishte bërë, kaloi 18 vjet në përburje. Pas lirimit, u internua në Rrëshen, ku punonte si fshisaxhi e rrugësh. Jetoi atje e vetme dhe e përbuzur, derisa vdiq nga kanceri në vitin 1983. Ajo u përcoll në varr vetëm nga dy varmisit e bashkisë. Pas viteve 1990, është shkruetur gjithnjë se ajo kishte refuzuar një propozim për martesë të Hoxhës, apo se qetallur me të. Por asnjëra nuk ngjan bindse. Aq më tepër, kur në arkiv ekziston një letërkëmbim mjaft miqësor i Hoxhës me të në fund të viteve 30. Në 1960, kur një ndihmës e njoftoi se Pen Club International po kërkonte lirimin e saj, ai u përgjigj: "Ende gjallë ruspia." I frikshëm është dëshkimi që Enver Hoxha i bëri klerit. Fillimisht katolikët u konsideruan në blok bashkëpunëtorë të okupatorit dhe kundërshtar të regjimit. Shumë u ekzekutuan. Ju njoftojmë për dënimin me vdekje të Monsinjor Franoginit, Padër Mati Prendushit, Dom Nikol Deda, datë 11 mars 1948, ora 5 paradita. Roft Krishtin Bret, roft Papa, rofshin Katolikët, roft Shqipnia. U bëj halal gjyshit dhe ata që do të shtien mbi trupat tanë të pafajshëm. Të tjerë u arrestuan dhe u zgjuan se kishin fshehur armë në kish. Gjatë një gjykimi, në vitin 1948 në Shkodër, një ish oficeri sigurimit, Pjerin Qira, dha këtë dëshmi. Me udhëzim të Zoj Themelit, me Çelsa Falco, kemi hyrë në kishën franciskane të Gjuha Dolit dhe kemi fut prap altareve armë. Në mëngjes kemi zbuluar armët dhe arrestuam shumë priftërin franciskan, shumë prej të cilëve janë pushkatuar. Pas kësaj deklarate, gjyqi u mbyll. Qira u pushkatua për dekonspirim. Në vitin 1968, Hoxha refuzoi një kërkesë personale konfidenciale të presidentit francez për të lejuar Drande Bojaxhiun, nënën e Gonxhe Bojaxhiut, të shkonte për kurim dhe të takohej pas 40 vitesh me të bijën në Rom, i njoftuar se për këtë histori, që interesuar dhe ish zonja e parë SBA-s, Jacqueline Kennedy, Hoxha i shkruan Kadrias Biut. Kërkoni të dhëna për këtë murgesh. Kush është? Nga vjen? Vërejtoni kush hyn e kush del në shtëpinë e nënës dhe motrës së saj në Tiranë. Pas 10 vjetësh refuzimi, Nën Tereza i shkruante sëmës dhe smotrës. Nuk mund të bëj gjë tjetër, vetëm se të lutem për ju. Mes ditën e 14 korrikut 1972, Nën Tereza mori një telegram, ku i vllai, Lazar Bojaxhi, i shkruante: "Lutu për Loken, që ndërroi jetë më 12 korrik." Dranja, të bijës që nuk e shihte prej 40 vjetësh, fotografinë e fundit ja dërgoj me këtë nënshkrim: "Gonxhe, të pus nën Lokja." Nën Tereza u lejua të hynte në Shqipëri në vitin 1990, 5 vjet pas vdekjes Hoxhës. E rrethuar nga policia sekrete, ajo mbërriti në shtëpinë ku kishte banuar e ëma dhe e motra, për të mbajtur në dorë të vetmin kujtim të tyre: një mulli për të bluar kafen turke. Murgesha vendosi një tufë me lule në varrin e nënës dhe të motrës, si shenjë triumfi dhe ati regjimi që ndaloi të shihte ato në gjallje. Në shkurt 1967, feja u ndalua zyrtarisht dhe Shqipëria u bë vendi i parë dhe i vetëm ateist i botës.
2035 objekte kulti u mbyllën ose u shkatruan. Me Mira Priftrin dhe Hoxhallar u arrestuan dhe u burgosën. Më 1976, ateizmi u sankcionua dhe në kushtetutën e re. Historia trisht është ajo e Dom Shtjefën Kurtit. Ai u arrestua sepse kishte pagzuar një fëmijë. Dom Shtjefën Kurti u dënua me vdekje në nëntor 1971, por pushkatimi i tij nuk u bë publik. Në shkurt të vitit 1972, një miku që kishte shkuar t'i dërgonte ushqim në burg, ja kthyen atë mbrapsht me fjalët: "Dom Shtjefni nuk kam nevojë për ushqim në këtë botë." Kjo shenja që ai ke pushkatuar. Data e saktë, si dhe vendi ku prehen eshtrat e tij, nuk u zbuluan kurrë. Në vitin 1973, një grua katolike, quar Ratis nga Shkodra, zbuloi për shtypin austriak gjyqin që ju bë Dom Shtjefnit. Shtypi botror e raportoi këtë si një ndër ngjarjet më të rënda të vitit. Pushkatimi i Priftit për shkakun se kishte kryer profesionin të cilit ishte betuar në jetë, u bë lajm botror. Më 28 prill 1973, në ndrysnin e thuajse të gjithë mediave botërore, Radio Tirana u detyrua ta pranojë botërisht ekzekutimin. Dëshkimet e asaj që quhej klasë përmbysur që të frikshëm, me 10 vetë u dënuan pa gjyq. Në 46 vitet e sundimit të tij, regjimi krijoi një bilanc të frikshëm. 5037 burra dhe 450 gra u ekzekutuan. Midis tyre 95 shqiptar të Kosovës. 16788 burra dhe 7367 gra u dënuan me burgime politike, nga 3 deri në 35 vjet burg. 39.000 vet u internuan në kampe. Partia jonë heroike, si kur do herë do t'i kryej me sukses të gjitha detyrat që dalin për para, se ajo ka besimin dhe dashurinë e pakufishme të popullit, se partia e popullit ina u shkeni një dashurinë të pakufishme. Palloja 28 nëndorit 1924 ishte gjesti i parë dhe i fundit galanti qeverisë së re. Enver Hoxha hyri në zyrën e kryeministrit me një synim të qartë: konsolidimin e pushtetit të tij. Në 2 dhjetor 1925 u zhvilluan zgjedhjet e përgjithshme. Ato kishin vetëm një subjekt: Frontin Demokratik, që dominohej nga Partia Komuniste. Fronti fitoi 93.16% të votave. Më 11 janar 1926, një asamble kushtetuese shpalli Shqipërinë Republikë Popullore dhe ndaloi për jetë kthimin e mbretit Zog në Shqipëri. Ky u vendos si numri 1 i listës kriminalëve të luftës, edhe pse gjatë luftës nuk kishte qenë asnjë ditë në Shqipëri. Gjergj Kokoshi ishte i pari ndër funksionarët e Hoxhës që u dënua. Todi Lubonja ishte nxënës i tij e takoi për herë të fundit profesorin në vitin 1946. Në burgun famkeq të Burrelit kam takuar një intelektual, njëri të ditur, që ndronte i vetmuar në një qeli. E njihja, e kam pasur profesor. Më 1923 la kryeqytetin dhe erdhi në Mal tek partizanët. Sa po e pash u trondita. Ai nuk lëviste, vetëm ngriti kokën sa për të parë se kush isha. Nuk e di nëse më njohu. E, profesor, i thash, si jeni? I fola me zë të dridhur. Nuk më mend nëse më përgjigj ose jo. Po si u bë kjo punë? I thash unë pa e ditur se ç'po dërdëllisja. Koha do ta provoj, djalë. Kaq foli dhe u mbyll përsëri në vetvete. Ishte Gjergji Kokoshi, ish ministri i parë i arsimit në qeverinë tonë demokratike pas fitores mbi nazifashizmin. Ai guxoi të flasë në parlament si njëri i lirë demokrat. Enver Hoxha e futi në burg. Atje vdiq. Një tjetër ministër arsimi, një ndër figurat më të rëndësishme të Partisë Komuniste, Seif Ullah Malshova, do të kishte fat të ngjashëm. I shkolluar në Rom për mjekësi, ai u bën vitin 1924 sekretari personal i kryeministrit Fanoli. Pas rrëzimit të tij, u rrëtis në Moskë. U studioi për filozofi dhe më pas u emërua në Universitetin Lomonosov si profesor. Antari Partisë Komuniste Bolshevike dhe militant i Kominternit, Seifullah Malshova u kthye në Shqipëri në qershor të vitit 1943, duke u brohuritur si teoricieni më i spikatur i komunizmit në vend. Poet, filozof, përkthyes, ai u kundërvua Enver Hoxhës. E kritikoi për vijën terroriste gjatë luftës.
për dhunën ndaj klasave të përmbysura, për shtetëzime dhe prishjen e marrëdhënieve me amerikanët dhe britanikët. Në 1946 u etiketua si oportunist, u shkarkua si ministri i arsimit dhe u internua në Fier, ku punoi deri në fund të jetës së tij, në vitin 1971 si magazinier. Vdiq krejtësisht i vetmuar, por thuajse askush nuk i fliste në qytet. Në kujtimet e saj, në vitin 1998, Nexhmia Hoxha shprehej për të. Maleshova, po ti të... Qartë edhe çështjen e Kosovës. A është interesin ton të kërkojmë Kosovën? Kjo nuk është progresiste. Pra në këtë situatë, përkundrazi, duhet bëjmë çështë mundur që kosovarët të vëllazërohen me jugoslavët. Sjellja ndaj shqiptarëve të Kosovës që ikën nga dhuna serbe që tragjike. Në vitin 1949, Zoj Themeli dëshmoi. Nga mesi i vitit 1945, jugoslavët, duke shoqëruar një numër kosovarësh të mobilizuar për në Maltëzi, i vrisnin në masë rrugës pa pasur faj. Nga ky veprim disa kosovarë mundën të iknin dhe të dorëzohen në organet tona, duke kërkuar mëshirë dhe mbrojtje për të shpëtuar kokën. Mirë po na urdhëruan që ata të dorëzoheshin. Nga sa jam informuar, të riadësuarit kanë gjetur vdekje në Jugosllavi. Një prej vendimeve më ekstreme që unifikimi monedhave dhe bashkimi doganor. Këto vendime çuan edhe të vrasjen e Nako Spiros, njërit prej liderve kryesor të Partisë Komuniste të Shqipërisë. Liri Belishova, gruaja 20-vjeçare e Spiros, e ka pengun më të madh tjetër se saj që nuk arriti ta shohë atë gjallë, por e kish marrë qëtë paradite mesajin e ti. Nuk i mbetesh gjithë tjetër, vesh që t'ja hiqë të vetesh. Misteri mbi vrasjen apo vetbrasjen e ti dominoi shumë vite jetën publike shqiptare. Nako Spiro u varros disa herë si hero, dhe po kaq herë u damkos si tradhtar. Shkaku i kësaj ishte një letër e herë që i dërgonte Dushan Mugoshës. Enver Hoxha, inteligjencë mediokre në shkollë edhe si profesor gjithashtu mediokër. Gjatë gjithë kësaj kohe jetë jo shumë e rregullt, në parti sektar. Tani do që të jetë i adhuruar. Do që gjithçka të sillet rreth tij. Do që të jetë i parë në gjithçka dhe është i gatshëm të shkelë të gjithë me këmbë. Do t'i shohë të tjerë të vegjël, të vegjël. Ka rënë në sy kompleksi inferioritetit. Asnjë cilësi për drejtuesit e frenon të gjitha iniciativat. Vetvrasja e Nako Spiros i hapi mundësi zotës që të merrte revanshin. Më 14 mars 1948, Byroja Politike e Partisë Komuniste të Shqipërisë mori vendimin për bashkimin e Shqipërisë me Jugosllavinë. Shqipëria do të ishte bërë Republikën Shtatë e saj, sigur me Stalinit dhe Titos të mos nisnin kontradikta publike. Letra e Stalinit mbërriti në Shqipëri më 15 prill 1948. Zyrtarisht, Byroja Politike u solidarizua me Stalinin dhe letrën e tij më 28 qershor. Jugosllavia u godit si vend armik dhe ekspertët e saj u përzun jashtë Shqipërisë. Spastrimi i pro-jugoslavëve ose atyre që Hoxha s'kishte më besim, ishte hapi i ri. Koçit Zoze u befasuan mes të nëntorit 1948, kur në një mbledhje partie në Korç, nga salla filluan t'i bëjnë pyetje provokuese. Njeriu që kishte terrorizuar Shqipërinë u befasua nga guximi i të ftuar vend sallë. Atë mbasdite, kur u kthye në Tiranë, ai mësoi se nuk ishte më ministri i brendshëm. Në ditën e vazhdim, ai u shkarkua nga zëvendës kryeministër, nga ministri i industrisë, nga sekretari i Komitetit Qendror të Partisë Komuniste të Shqipërisë dhe së fundmi edhe nga zëvendës president. I mbetur pas një post, Koçi Zoze, njeriu numër 2 i regjimit, u arrestua më 28 nëntor 1948 në shtëpinë e tij, ngjitur me atë të Enver Hoxhës në blok. Zoze u tëroq publikisht zvarr deri tek makina. Koçi Zoze u dënua me vdekje dhe u ekzekutua në pranverën e vitit 1949. Në letrën e fundit nga burgu, natën përpara pushkatimit, ai drejtohet Hoxhës. Shoku Enver, lutja ime për falje më refuzua nga presidiumi. Mirë, të rroj partia, populli, ju shoku Enver. Ju uroj suksese për lulëzimin e Shqipërisë, për çështjen e kauzës. Nga zemra,
Koçi Zoze. Kjo letër tronditëse, e zbuluar vetëm pas vitit 1990, ngjall shumë pikpyetje në historinë e komunizmit shqiptar. Edhe për një arsye të thjeshtë, se nuk ishte as e fundit dhe as e vetmja në vazhdimin e eliminimeve të Hoxhës. 32 vjet më vonë, kryeministri Mehmet Çeu do të linte po një letër tillë, natën përpara vetvrasjes. Ju mund të më quani si të doni, e keni vetë në dorë, por unë po vdes për partinë. Me 27 maj 1954, gazeta Zëri Popullit njoftoi se presidenti i parë i Republikës Popullore së Shqipërisë dhe miku i afërt i Enver Hoxhës, doktor Omer Nishani, kishte ndruar jetë pas një smundje të rëndë. 50 vjet më pas, në kasafortën e ministrit të brendshëm u gjet ekspertiza e vdekjes, si ish presidentit. Ajo fillon me frazën: doktor Omer Nishani ka vrar veten me dy plumba. Askush s'di të thotë se ç'ndodhi me të, dhe eliminimi i tij mbeti gjithnjë mister. Nuk është izoluar politikisht e ekonomikisht. Populli shqiptar ka miq të fortë, dhe besnik. Ai ka popull të Bashkimit Sovjetik, dhe Stalinin e madh, dhe të lavdishëm, me të cilët është lidhur kushtësisht për jetë. Prishja me Jugosllavët hapi një periudhë dashurie dhe varësie të plot nga Bashkimi Sovjetik. Historia politike e Hoxhës është histori e gjatë dashurie dhe urrejtje me shumë fuqi politike. Madje deri në atë pikë, sa dhe stili i veshjes ndryshonte në bazë të raporteve që kishte me këto vende. Në fillim, mbante një kapele jugoslave si ajo e Mareshalit Tito. Më pas e zëvendësoi atë me këmishat kolkoziane të Rushovit dhe me kapele gjysmë borsalinë sovjetike. Dhe në fund, me i kasket kineze ala Mao Zedong. Vetëm një ndjenjë mbeti e patjetërsuar, urrejtja dhe përçmimi ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Britanisë. Që prej vitit 1946, kur marrëdhënie diplomatike u prishën dhe misionet amerikane dhe britanike u përzuan nga Shqipëria, Hoxha nuk pati më kurrë marrëdhënie me ta. Amerikanët dhe britanikët u kthyen në Shqipëri në vitin 1991, plot 6 vjet pas vdekjes Hoxhës dhe fundit të regjimit të tij. Lavdishmi Gjorg Dimitrov, miku dhe shtrojtë të popullit shqiptar. A i e dorë të popullin dorë me gjithë zëmër, si që dorë atë, partia e lavdishme e Blagojevi e Lavd Dimitrov. Edhe ne dhe duham me gjithë shpirt, popull e bungar, edhe partijin e Dimitrov. Këshirë nga Dimitrofi, të duham si shpirtin tërë, Bashkimi Sovjetik. Hoxha ishte adhurues i Stalinit. Filozofia e tij politike ishte thuajse një imitim motamo i liderit të frikshëm të Sovjetëve. Monumenti i Stalinit u vendos në sheshin Skënderbej, dhe ditën që ai vdiq, Enver Hoxha detyroi gjithë shqiptarët, vetë i pari, të gjunjëzoheshin përpara tij. Kjo nuk e pengoi atë që të mbështeste Rushovin në Kongresin e 20, kur ai sulmoi kultin e individit Stalinit. Në një artikull në gazetën Zëri Popullit, 14 prill 1956, Hoxha shkruan për Stalinin. Stalini bëri gabime që i kushtuan shumë popullit sovjetik dhe çështjes së socializmit. Partia Komuniste dhe Bashkimi Sovjetik dënoi me të drejtë kultin e individit të krijuar për Stalinin në vitet e fundit të aktivitetit e të jetës së tij, dhe që i solli kaq dëm Bashkimit Sovjetik. 22 vjet më pas, ai ndroi mendim. Në librin me Stalinin shkruajti për të. Jo, Stalini nuk ishte tiran, nuk ishte despot. Ai ishte një njeri parimor, i drejtë, i thjeshtë, i dashur. Asnjë gabim parimor nuk mund të gjendet në veprat e këtij marksist-leninisti të shquar. Me kalimin e kohës dhe nën presionin e Rushovit, liderët stalinist lindjes po zëvendësoheshin. Hoxha e mori këtë si një kërcënim personal. Për t'i prerë hovin çdo tentative për ndryshim, ai dënoi me nxitim dy lider shumë të rëndësishëm. Bedris Pahiu, një prej komandantëve më të rëndësishëm të luftës dhe antar i byros politike, u shkarkua dhe u arrestua. Ai e kaloi gjithë pjesën e mbetur të jetës në burg, deri kur u lirua, më 1991.
vdiq më 1998 në Tiran, bashkë me Spajiun, u dënua dhe Tuk Jakova, themeluesi i partisë dhe antar i parë i byrosë saj, kryetar i parlamentit. Jakova vdiq në Burg më 1959, pa e kuptuar kur se cili ishte mëkati i tij. Në vitin 1960, raportet Hoxha-Rushov qenë të tensionuar. Pikërisht në këtë kohë, Rushovi vizitoi Shqipërinë. Vizita e delegacionit të Partisë Komuniste dhe të Qeverisë Bashkimit Sovjetik në Shqipëri, të kryesuar nga ju, shumë i shtrenjtë Nikita Sergejevich Krushov, është një nderë shumë i madh që i bëhet popullit shqiptar. Vizita nuk i zgjidhi mosmarrveshjet mes dy drejtuesve politik. Në nëntor 1960, në mbledhjen e 81 partive komuniste në Moskë, Hoxha mori hapur anën e kinezëve kundër sovjetik. I shoqëruar nga Mehmet Sheu, Hysni Kapo dhe Ramiz Alia, i fiksuar nga paranoja e eliminimit, Hoxha refuzoi të qëndronte në një shtëpi pritje në Moskë. Ai hante vetëm ushqimin që gatuai në ambasadë dhe në kthim refuzoi të fluturonte mbi qiejt sovjetik. U nis me tren nga Moska në Vjenë, prej këtu mbari, ku e mori avioni qeveritar shqiptar. Më 1961, Hoxha braktisi sovjetikët për kinezët. Me ta ndërtoi një marrëdhënie që vijoi për 17 vjet, por që prodhoi më shumë humor se sa besim. Në korrik 1978, Hoxha braktisi dhe miqtë e tij aziatik për të ndërtuar deri në vitin 1990, regjimin më të izoluar të globit. Me Bashkimin Sovjetik, solli dhe eliminimin e shumë kuadrove pro-Moskës, më të rëndësishmit prej tyre, Koço Tashko dhe Liri Belishova. Kjo e fundit, antare e byros politike dhe sekretare e Komitetit Qendror, qëndroi në internim për 30 vjet me radhë. Dënimi i saj u rëndua nga një moment tragjik, vdekja e vajzës 22 vjeçare. Punojësit e sigurimit nuk e lejuan të qëndronte pranë vajzës në momentin e fundit të jetës. 62 vjet pas angazhimit në lëvizjen komuniste, ajo bën ndër të paktat që kërkoi falje për atë që ishte ndodhur. Unë gjej rastin për veten time, që të kërkoj ndjesë, të kërkoj falje, jo vetëm viktimave, por gjithë popullit tim. Po në këtë kohë, regjistrohet edhe një nga krimet më makabre të dokumentuara të regjimit Hoxhës. Admiral Teme Seiko u arrestua si agenti amerikanëve dhe u dënua me vdekje. Në bazë, do të them, të qëllimit kryesor, do të them, të diktaturës të monarko-fashistëve grek, do të them, të Jugosllavëve dhe të amerikanëve, sigurisht parashikohej, do të them, që në Shqipëri do të mbrozojë pushteti socialist, do të them, regjimin e qytetit dhe
tim me disa tratarë shqiptar brenda vendit dhe të ratisur në Jugoslavi dhe në koordinim me flotën e gjashtë amerikane në mesne kishin organizuar disa muaj më parë sulmin mbi Shqipërinë me qëllim që të likuidoni Republikën Popullore Shqipërisë. Komploti kriminal u dështoj, fund e krye. Në dhjetor 1960, kur avioni zyrtar shqiptar ul në aeroportin e Rinasit, Enver Hoxha nuk e mendonte që ky ishte udhëtimi i tij fundit jashtë Shqipërisë. Ai kaloi 25 vitet e mbetura të jetës në një lagje të quajtur Blok, krejtësisht i izoluar, i mbrojtur nga ushtarët armatosur dhe agjent të drejtorisë së dytë të sigurimit të shtetit. Historia e Blokut është padyshim një histori të jetë interesante, një imitim i Kremlinit, që shërbente njëkohësisht edhe si stil jete, edhe si rang hierarkik, edhe si ndërtim i kultit të individit. Historia e Blokut fillon në nëntor 1944, kur Enver Hoxha u vendos në shtëpinë e inxhinier Belotit. Hierarkia në Blok ishte e qartë. Aty rrinin familjet e antarëve dhe kandidatëve të byros politike dhe kryetarit të parlamentit. Në vitin 1947, rruga që kalon dhe përbalë shpisë Hoxhës u mbyll. Me kalimin e kohës, Bloku filloj të marrë dhe rrugët paralele. Më 1985, ajo ishte një lagje prej afro 200.000 metra shkatror. Një brigad prej afro 5.000 ushtarësh merre me mbrojtjën e Blokut, ndërsa në shtëpitë e Hoxhës të drejtuesve të rerë komunistë, që ndërtuar tunelet gjata, antiatomik, që lidhën këto shtëpi me disa dalje të fshehta. Jeta në Blok është një ndër temat e ndaluara, por edhe më misterioze të Shqipërisë komuniste. Ruajtja e tij ishte aq fanatike, sa pushteti i Shqipërisë filloi të konsolidohej edhe përmes martesave të brendshme dhe lidhjeve të Krushqisë. Qytetarët e Blokut kishin trajtim special, personel shërbimi, dyqane ku mund të merrnin ushqim dhe veshje perëndimore, një seri vilash dhe shtëpish pushimi në gjithë Shqipërinë dhe shumë benefite të tjera. Por nuk ka asnjë dyshim që me kalimin e viteve, jeta e banorëve të pak të Blokut u bë më e komplikuar. Mungesa e sinqeritetit, padyshim ndihet në të gjithë marrëdhëniet, në radhë parë tek vet Hoxha. Në këtë filmim, duket momenti se si Hoxha ecën për krahu me Myslim Pezën e Haxhi Leshin, miqtë e tij të luftës. Po ato muaj, Enver Hoxha mbante këto shnime në ditarin e tij sekret për njërin dhe tjetrin. Myslim Pezës, që unë dhe partia, ja kemi vënë shumë mirë në duke rolin që ka lozur ai në luftën nasional shrimtare, i hipi në kokë në moshën 80 vjeçare dhe i verbër nga sytë të shkruaj kujtimet në tre vëllime. Aparati i Komitetit Qendror që kishte ardhur në konkluzionin se s'mund të shtypeshim se kishin të bënin me një histori plot aventura të Myslimit, që ai konsideronte si akte heroizmi, patriotizmi e të tjerë. Në këto material janë regjistruar pjesë që kanë të bëjnë me plot aventura të Myslimit në emigracion, në Jugoslavinë e kralëve serb. Në këtë pjesë Myslimi tregon se merrte para nga jugoslavët, se këta i kishin propozuar që ta bënin agent, por ai nuk pranoi. Megjithatë jugoslavët, tregon aty Myslimi, vazhdonin t'i jepnin rrogë. Kur Myslimi ishte akoma në Shqipëri në kohën e Zogut, legata jugoslave i dha 500 napoleona. Por Myslimi si mori ato në dorë, por hallexhia. Po t'i lejojmë ne të shtypen këto aventura të Myslim Pezës, atëherë i kemi dhënë armë në dorë armikut dhe opinionit. Me të tillë njerëz ka bashkëpunuar partia? Ne do të bëjmë çmos që Myslim Peza të ngrysë jetën kështu siç është. Gruaja me biografi të mirë nën punëse e presidiumit Kuvendit Popullor na është bërë sekretare e Haxhiut. Po ky e ka hedhur këtë edhe në krevat, siç flitet midis nën punësve të presidiumit, të cilët po i shkruajnë Komitetit Qendror.
që të pengohet ky skandal. Ajo flet keq për udhëheqjen kryesore të partisë. Kur të vdes Enver Hoxha, fuqin do ta marrë Haxhi Leshi. Është e qartë se këto veprime të rrezikshme janë muhabetet që ja bën asaj në krevat Haxhi Leshi, të cilët e pakta që mund të themi është se Haxhi Plakut i ka hipur në kokë dashuria dhe Çika Barku janë nxjerr bardhaku. Fati e solli që me përjashtim të familjes Hoxha, Kapo dhe Alia, familjet e tjera të bllokut ndryshonin vazhdimisht, spastrimet që në arsye më shpesht. Një industri e tërë mediatike dhe kinematografike u vënë shërbim të ngritjes kultit Hoxhës, të ndërtimit të imazhit të një lideri të pagabushëm dhe babaxhan. Çdo imazh që transmetohej, shihej dhe rishihej disa herë për të krijuar pamje false si këto. Sa emocion patëm atë ditë, shoku Enver, kur erdhëm në shtëpinë tuaj. Me studimeve e punëve të shumta, Vera e vogël ju çlodh për një çast e ju argëton zemrën. Ju a qidoni gjithë fëmijët e Shqipërisë. Pra ne dhe su çuditëm, shoku Enver, kur ju pam si një baba të mirë e të ëmbël me bijin tuaj, dhe me të dy djemë, Sokolin dhe Ilirin. Ne morëm në filme dhe në gjmije, gruan tuaj të nderuar, shoqen tuaj të jetës e të punës. Por filmimet e pa autorizuar, që kanë dalë më vonë, kanë rrëfyer një Hoxhë krejt tjetër. Nuk e njohim ne kush ishte Bekir Balluku. Një mund muti, një mund muti, vera bëjë që thomaj. Ha, ne vëzbëm që të vira, e marësisa. Këshin një mund, këshin një mund. Në tetor 1973, Enver Hoxha ishte duke shëtitur pas drekës, kur ndjeu therrjen gjoks. Mjeku i thirrur me urgjencë konstatoi një infarkt miokardi. Enver Hoxha vërtit mes jetës dhe vdekjes për muaj me radhë. Ati u deshën 2 vjet që ta merrte veten plotësisht. 2 vjet të rikuperimit, që janë 2 vjet tragjike, në të cilat ai vendosi spastrimin gjeneral të Partisë Komuniste. Në mars 1973, një grup të rinj nga Lushnja kritikuan me një letër në gazetën Zëri i Rinis festivalin e 11 në Radio Televizionin Shqiptar, që ishte mbajtur në dhjetor 1972. Festivali kishte përcjell një frymë më liberale dhe këngëtarët ose speakerit kishin dalë në skenë me veshje moderne, të ngjashme me ato europiane. Shkrimi ishte paralajmërimi i parë për drejtuesit e kulturës, Todi Lubonja, Fadil Paçrami dhe një radhë tërë nën ta u shkarkuan dhe u arrestuan. Në korrik 1974, drejtuesit kryesor të ushtrisë, ministri i mbrojtjes Bekir Balluku, shefi i shtabit përgjithshëm Petri Dume dhe Ito Çako u arrestuan. Pas një gjykimi të shpejtë, u njohën fajtorë dhe të tre u dënuan me vdekje. Askush nuk di tot sot se cili ishte mëkati i tyre i vetëm, përveç besnikërisë së provuar pa ndërprerë për Enver Hoxhën. Masakra në ushtri që po kaq dramatike. Thuaj se 500 oficerë dhe gjithë linja drejtuese e shtabit u ndëshkua. Në maj 1975, u arrestuan si sabotator drejtuesit kryesor të ekonomisë, zëvendës kryeministri Abydyl Këllezi, ministrat Koço Theodosi dhe Kiço Ngjela. Dy të parët u dënuan me vdekje dhe u pushkatuan për 8 vit. Kiço Ngjela u burgos deri në vitin 1991. Familjarët e dënuarve u internuan, djemë të rritur, po thuajse të gjithë u burgosën, dhe të afërmit e tyre u distancuan ose psuan degradime sipas rangut që kishin. Por ajo që është më befasuese është tentativa për fshehjen e eshtrave të tyre. Në 1983, në gjyq, ish ministri i Brendshëm Kadri Azbil, duke i referuar një bisedë me Feçor Sheun, deklaroi: "Ai më tha se kishin hedhur në varr klor apo acid për të shpejtuar shpërbërjen e kufomave, me të lam që hapja e varreve të puçistëve të bëhej mbas një kohe. Këtë interesim unë kam treguar, sepse doja që pasi të dekompozoheshin kufomat e tyre, eshtrat t'i zhvarrosnim nga vendi i parë dhe t'i varrosnim në një vend tjetër,
për të bërë të pamundur gjetjen e tyre, sepse kështu e kishin porosin. Më 1976-1978 u duk sikur situata po qetësohi. Ysni Kapo dhe Mehmet Çeu kishin mbetur trashëgimtarët e vetëm të Hoxhës, së paku deri në fillim të vitit 1979, kur Hysni Kapo u diagnostikuaj smur me kancer në pankreas. Për pjekjet për të shpëtuar, përfshi mjekimi në përëndim të shtuan. Njeriu numër 3 i regjimit ndërroi jetë në shtator 1979 në një spital të Parisit. Vdekja e Kapos ish lënë për Shqipërinë vetëm një pasardhës, Mehmet Çeu, kryeministër, antar i byros politike, besnik deri në absurd i Hoxhës dhe njeri të jetë i hashme. Çeu po çimentoi në hierarkinë e Partisë Komuniste. 1980 ai kishte më shumë poste se kur. Ai që vinte pas tij, Ramiz Alia, 14 vjet më i vogël mosh, nuk konsideroi konkurent. Por në mes të viteve 70, Alia kishte konsoliduar raportin e tij me Hoxhën përmes një krushtie në dukje të thjeshtë. Vajza e vllajt tij ishte martuar me djalin e madh të Enver Hoxhës. Ramiz Alia kishte filluar ta imitonte Hoxhën në gjithçka. Në vijin e drejt marxiste-leniniste të partisë sonë, e cila e udhëhequr me vendosmëri dhe në mënyrë konsekuente nga komiteti i saj qendror me në krye shokun Enver, ka ditur të bëj ballë të gjitha furtunave dhe vështirësive e ka udhëhequr me aftësi popullin nga fitorja në fitore. Mehmet Çeu ishte në dhomën e punës kur djali Skënderi i dha lajmin se donte një vajzë. Vajza ishte një voleybolliste 20 vjeçare Dinamos Tiranës, e njohur për bukurinë e saj. Quhej Silva Turdiu, pinjolli i një familje tiranëse që kishte mjaft llogari të hapura me regjimin komunist. Ndryshe nga erët e tjera, Mehmet Çeu mori vendim që fejesa të kryhej atë javë. Ashtu ndodhi vërtet. Dhe të parët që mbritën për urim në familjen Çeu, qenë Nexhmie dhe Enver Hoxha. E ulur mes tyre, Silva Turdiu po kthehej në pretekst njërës prej ngjarjeve më misterioze dhe të bujshme të regjimit komunist, eliminimit të kryeministrit të Shqipërisë. Mehmet Çeu u detyrua ta prishte fejesën vetëm 5 ditë më pas, me insistimin e Enver Hoxhës. E prante, 11 shtator 1981. Thira Mehmetin nga Korça që ta pyesja për fejesën e djalit të tij, me vajzën e një familje me plot kriminal lufte, të pushkatuar e të aratisur. Kjo çështje zjen në gjithë Tiranën, por unë e mora veshin direkt. Mehmeti e kishte bërë këtë fejes me plot djeni. Ky është një gabim i rëndë politik nga ana e tij. Biseda me të është në dorëshkrim, në kasafortën time. Dorëshkrimi në kasafort, si dhe ai takimeve të tjera më 13 dhe 14 shtator, nuk u gjet kur. Me gjas, janë ende në posedim të bashkëshortes Hoxhës, që është marrë me hapjen e kasafortës pas vdekjes së tij, siç dëshmon edhe ky filmim. Por biseda mes tyre ka rëndësi veç për historinë. Që nga i moment, eliminimi i Çeut që vendosur, rënimi i tij ato muaj vjeshtë të vitit 1981 është i frikshëm. Loja e Hoxhës me të, po ashtu. Kjo kronike pa transmetuar kurrë i takon ditëlindjes Hoxhës më 16 tetor 1981. Ja, kemi përpara një ngjarje të mëdha, kongresin 8 nëntor, ditëlindjen e partisë. Hoxha është i qeshur, i sigurt, edhe pse ndër ata që vinin për ta uruar janë së paku 11 vet që brenda një viti do të zhdukeshin nga kjo jetë ose do të burgoseshin me urdhër të tij. Më 17 dhjetor 1981, Hoxha thirrë një mbledhje të byros për të gjykuar Mehmet Çeun. Një natë më parë, shumica e antarëve të byros politike u ftuan në një takim informal në pallatin e brigadave. Ndërta, mungonte vetëm Mehmet Çeu. Regjistrimi zanor i mbledhjes është gjetur më 2010. Sulmet ndaj Çeut janë befasuese. Ato vijnë nga persona që Çeu s'i kishte konsideruar kurrë.
Dhe në fakt ju e pranoni që për fëmijët tjerë nuk e bënit këtë. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë që ju ishte bindur që kjo është në kundërshtim me vijën e partisë. Megjithë këtë ju thatë, unë do ta bëj. Pse do ta bënit? Pse menduat ju që këtë do ta toleroj partia? Mos ka lidhje me ato pyetjet që u bën dhe shokët këtu. E vini vetëm mbi partinë ju? Në festivalin e Gjirokastrat i veçohet aty dhe delet i thonë tjetë më, qështë këtë Kosovar që ishtë këtu? Do më njerëzit flasin. Flasin. A ju veshë në ndryshe e të tjerë, kjo është shokja. Ju veshë shikoni ditë. E s'kene luftuar, se po të kishit luftuar, ju nuk ka rinjë të këshu puna. Unë nuk mund të them se nuk kam luftuar. Si kene luftuar, ju e i kryo një kondita. Në mbrëmje, për para fjales Hoxhës, mbledhja u shtyp për të nesërme. Mes Shehut dhe Hoxhës u shkëmbyen vetëm pak fjalë, ndërsa ky i fundit, ndryshe nga zakonisht, u largua në drejtim të shtëpisë shoqëruar nga Ramizalia. Kam bindje që kjo situata aktuale do ta shkundi me metin kupton më shumë në rrugën e drejtë. Sikur të reflektoj që sonë të ti, kupton, flasu njësër pasë ndaj mund të nashit i fjallë. Thellou në kritikat e shokëve. Ishte fjale e fundit mes dy njerëzve, që këshim pasur raportin më të gjatë dhe më të fortë të regjimit komunist, që prej vitit 1924. 27 vjetë kryeministri i Shqipërisë, Mehmet Shehu vrau veten atë natë në dhomën e tij. Mbi komodinë, ju gjet një letër që mbaron me këtë fjalë. Letra përfshinte kërkesën dhe amanetin për të kujdesur, si shoku dhe miku më i afërt për familjen e tij. Por unë, shoku yt, i halleve e i fitoreve, gabova politikisht dhe ideologikisht kohët e fundit, duke pranuar fejesën e djalit tim Skënderit me vajzën e Qazim Turdiut, fejes të cilën me ndërhyrjen tënde të drejt, unë e prisha. Arsyet përse e bëra këtë gabim politik, i shpjegova në autokritikën që bëra. Amanet familjen time, fiqëretin, djemë të përfshirë bashkimin në Skënderin, fëmijët e nusëve e djemëve. Po ta shihni nëse është interesi i partisë, thoni që Mehmeti vdiq aksidentalisht duke manipuluar armët. Ose si të doni, edhe armik po më quajtët, kam besim se asgjë nuk mbetet pa u zbuluar nga koha. E vërtet as vdes kur. Amaneti nuk mbajt kur. Familja e Shehut u internua. Grua dhe dy djemtë e tij u arrestuan dhe u dërguan në burg. I madhi, Vladimiri, vrau veten, ose e vran. Kjo letër e zbuluar tani vonë është edhe më befasuese. Janë pyetjet e hetuesisë fiqëre dhe Shehut, që Enver Hoxha i shkruante vetë dhe ja dërgonte hetuesve. Seancat e pyetjeve dhe torturave ndaj fiqëre të Shehut filmoheshin dhe në mbrëmje Enver dhe Nexhmia Hoxha i shihnin ato në video. Unë e pash një grua që i njifja zërin, u trondita nga zëri, i pash një grua me flokë të bardha që fliste, që depononte, dhe e njojta që ishte fiqiret e Shehut, dhe u trondita. Dhe u trondita shumë nga fiqiretja në burg, nga pamja e saj, dhe u trondita shumë nga profili i Nexhmi Hoxhës që rinte në koltuk dhe shikonte. Enver Hoxha ishte duke ngrën mëngjes, kur Ramizalia i dha lajmin për vetvrasjen e njeriu të afërt. Ai nuk dha asnjë shenjë. Mbledhja e byros vijoi normalisht. Seancën e mbrëmjes, Enver Hoxha hyri edhe vetë në sallë. Mehmet Shehu e të këtua tradhtar që atë mbrëmje, agent i Jugoslavisë, Amerikës, Bashkimit Sovjetik dhe Francës. Mehmet Shehu, pas vdekjes, për faje të rënda, në kundërshtim me vijën e partisë, si armik i saj i rrezikshëm. Plenumi i Komitetit Qendror të Partisë Punë Shqipërisë. Po e më vot. Kush është pro? Kundërshtim ka? S'ka. Arretroj partia.
Askush nuk di të thotë nëse Mehmet Sheu realisht vrau veten apo atë e vran. Dy personat që mund të dëshmojnë këtë, Nexhmia Hoxha dhe Ramiz Alia, nuk folën kur, dërsa i treti, Kadri Azbiu, do të ndëshkoj vetëm një vit më pas. Dënimi i tij duket se kishë nisur që më 14 janar 1982, kur Enver Hoxha kishë shkruajtur me dorën e tij këtë shënime për të. Un komplis në veprimtari armiqësore, këtë në çfarë do lloj veprimtari armiqësore, un s'kam qenë, s'jam. Edhe un propozoj të arrestojmë. Po mirë, dakord? Po si bukurish. Dakord, po si? Jo, lutem. Partia ime më arreston? E, po partia tënde të arreston, se ke bën faj. Ai u arrestua dhe u dënua me një gjyq publik. Kadri Azbiu, ministri i mbrojtjes, u pushkatua më 1983, bashkë me ministrin e brendshëm, Peqor Sheu, atë të shëndetësisë Llambi Ziqishti dhe shefin e sigurimit Llambi Peçini. Në fillim të vitit 1983, Enver Hoxha është i vetmi prej drejtuesve të njohur dhe komunistëve të parë të rëndësishëm që jeton. Të tjerët janë zhdukur, pushkatuar ose burgosur. Edhe shoqjet e institutit Nëna Mbretresh, të Nexhmia Hoxhës, ato me të cilat ka nisur veprimtarinë komuniste, thuajse nuk janë më. Liri Gega është pushkatuar në vitin 1956. Piqeret Sanxhaktari Sheu ndodhet në Burg. Drita Kosturi, Liri Belishova dhe Naxhiet Duma, të treja të internuara në fshatra dhe qytetet humbura të Shqipërisë. Ka të tjerë, po hajde një veca. Po të një. Sa më afer, sa më shërguar, hajde këtë fort jemi. Sa më tepër të prallojmë, edhe gjëra më të tjera, më të shumë të do të kemi përsa i përket zhvillimit, të artit, të kulturës, që nuk kam betur pas, edhe në malësi. Juve me këto këngë tuaja, me lahuta tuaja, me ato qeftelit e melodit tuaja, duhet të themi kupton se keni bënë çuditëra juve në festivale. Të them drejtën, kupton, mua më pëlqejnë edhe këngët Gjirokastrite, se jam rritur me to. Po, edhe këngët e malësis tuaj, nuk ka të bëgën kevi, më pëlqejnë shumë. Më pëlqejnë shumë. Në këtë kohë, i shkruajnë korpusin prej 13 librash me kujtime, që përbëjnë trashëgiminë e tij. Ai jeton izoluar, i adhuruar si një zot, dominues i plot dhe i dhunshëm i popullit të tij. Shqipëria është në prag turis, me ushqim të racionuar, e rrethuar me një gardh telesh me gjëmba prej 400 kilometrash dhe pas një shpresë. Vendi po vuante paranoinë e bunkerëve. Në Shqipëri që ndërtuar 700.000 bunker betoni për të mbrojtur nga një sulm imaginar që nuk ndodhi kur. Është kjo kohë kur Hoxha fillon të ketë lëkundjet e para mendore. $300,000 në 58. 88. $300,000 në 39. $300,000 në 40. Pas eliminimit me Mehmet Sheut, është plakur shumë, është dobësuar dhe ecën me karrige me rrota. Këto filmime 8 prill 1985 janë imazhet e tij të fundit gjallë. Mëngjesin e 9 prillit 1985, Sokol Hoxha, djali i vogël Enver Hoxhës, ishte ende në shtrat në shtëpinë e pushimit në Vlorë. Një oficer i sigurimit trokiti në derën e tij. Enver Hoxha kishte rënë në vdekje klinike qatë mëngjes, rreth orës 9:03 minuta. Kishte tentuar të bënte dy hapa dhe qerrëzuar në tokë. Mjekët e gjetën aty, por ata nuk mund bënin asgjë. Njeriu që kishte sunduar Shqipërinë për 41 vjet me radhë, kishte hyrë në dynetët e fundit të jetës së tij, dynetët më inkoshiente të saj. Ai nuk u zgjua më kurrë. Enver Hoxha ndroi jetë në orat 2:10 minuta, duke gdhirë mëngjesi 11 prillit 1985. Byroja politike kishte pritur gjithë natën në ambientet e shtëpisë, gjysë për gjumur dhe padyshim e shqetësuar. Trupi i Hoxhës u dërguan selinë e presidencës. Njoftimi për vdekjen e tij u dha vetëm të nesërmen paradite. Po atë mëngjes, në orën 7,
Kryeministri Adil Çarçani njoftoi byron politike. Si rëm për të njoftuar se me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të Komitetit Qendror Biros Politike për të shpëtuar jetën e shokut të nëve, sot nuk kam lëvirë e ajinte shokut të nëve unda për neshë. Vdekja e Hoxhës u konsiderua një fatkeqësi kombëtare në Shqipëri. Gjysma e saj mori për nderim emrin e tij. Unë propozoj që të ngrihet një përmendore, monument i shokut të Enver këtu në Tiranë. Dhe një tjetër përmendore në vendlindjen e tij në qytetin e Gjirokastrës. Propozoj që Universiteti i Tiranës të marrë emrin Universiteti Enver Hoxha. Unë propozoj që organizatës të pionerit të vjetë emri pionert e Enverit. Mendoj që portit detar të Durrësit të marrë emrin portit detar Enver Hoxha. Shqipëria komuniste tentoi në çdo mënyrë të ruante kultin Enver Hoxhës. Por kulti i Hoxhës po vdiste tashmë. Zyrtarisht, ai do të merrte fund 6 vjet më pas, kur mbi 100.000 vet hodhën monumentin e tij në Tiranë dhe pastaj në të gjithë Shqipërinë. Sepse, si thoshte Enver Hoxha vet, njerëzit e ligj do të harohen. Shpejt. Kjo ishte fraza më e vërtet e të gjithë karrierës së tij.